Përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se vini si çdo të diel në Fair Play. Nuk kemi munguar asnjë javë për të qenë pranë jush me informacionet më të fundit e tashmë vetëm 6 ditë na ndajnë nga kampionati evropian i futbollit që do të zhvillohet në Francë, që është historike për Shqipërinë pjesëmarrja për herë të parë në finalet e një kampionati evropian. Në fakt ditët po afrojnë, në ditën e premte në mbrëmje kemi zhvilluar edhe ndeshjen e fundit miqësore përballë Ukrainës, të cilën e kemi humbur me rezultatin 1-3. Por gjithsesi pas një dite pushim, skuadra përfaqësuese ishte rikthyer grumbullimit dhe stërvitjes në prag të kampionatit evropian. Ishte drejtuar Francës e tashmë presim me kërshëri se çfarë do të ndodhë në këto ditë përpara ndeshjes së kampionatit evropian dhe sigurisht edhe ditët që do të pasojmë ku ne do të përballemi me tre kundërshtar të rëndësishëm në grupin A, Zvicrën, skuadrën e Rumanisë, por edhe Francën që është vendi organizator. Ka mendime të ndryshme në lidhje me pritshmëritë që kemi ne për skuadrën përfaqësuese gjatë finaleve të kampionatit evropian. Disa kanë besimin dhe sigurisht edhe objektivin për të marrë pike, ndoshta për të kaluar edhe fazën e grupeve. Për disa të tjerë është shumë e rëndësishëm pjesëmarrja në këto finale dhe nuk ka rëndësi se si do të paraqitemi. Megjithatë, ne jemi në vigjilje të këtij europiani, si do të shkojë skuadra jonë përfaqësuese në Francë, cilat janë pritshmëritë, gjendja e lojtarëve, planet e Debiazit, çfarë objektivi kemi në këto finalet e Europianit dhe për gjithçka tjetër që lidhet me këtë ngjarje shumë të madhe historike për vendin tonë dhe për futbollin tonë në mënyrë të veçantë, do të flasim në mbrëmjen e sotme në një emision kushtuar skuadrës përfaqësuese dhe pse në fakt jemi vetëm në prag të Europianit e ne siç e kemi anoncuar edhe nëpërmjet spoteve publicitare duke nisur nga data 10 qershor deri në 10 korrik në një emision special kushtuar kampionatit Europian do të jemi së bashku këtu në mbrëmje, çdo mbrëmje në orën 23 për t'ju përcjell të gjitha informacionet më interesante, golat, moviola, diskutime profesionale, të ftuar të veçantë dhe vërtet do të bëjmë një mbrëmje shumë speciale për ju, duke filluar nga 10 qershori, por sigurisht objektivi do të jetë për ta pasuruar sa më bukur dhe sa më këndshëm ngjarjen e madhe të përfaqësimit të Shqipërisë në këto finale. Menjëherë po ju njoh me të ftuarit e mbrëmjes, se dini si gjithmonë që mund të jeni pjesë e diskutimit ton, pavarësisht diskutimeve që bëhen këtu në studio, ju jeni çdo javë pjesë e debatit ton nëpërmjet faqes tonë të Facebookut Fair Play, aty gjeni gjithmonë temat e hedhura për diskutim nga stafi ynë dhe sigurisht ju mund të bëheni pjesë e diskutimit nëpërmjet komenteve tuaja, analizave, por dhe çdo mendimi që keni në lidhje me temat që ne trajtojmë. Po nis prezantimin nga zoti Abdyl Kuriu, ish futbollist i njohur që e dim të gjithë, po aktualisht antar i Komitetit Ekzekutiv në Federatën Shqiptare futbollit. Përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Besim tek ndonjë surprizë madhe, them tek ndonjë gjë që nuk e presim në Europian apo thjesht jemi me këmbë në tokë për ta pritur bukur këtë përfaqësim historik të Shqipërisë. Sigurisht unë mendoj që shqiptarët duhet ta presim bukur. Është hera e parë që ne marrim pjesë në një kompeticion kaq të rëndësishëm futbollit evropian, në elitën e futbollit evropian. Objektivi arritur nga ekipi jonë kombëtar, por gjithsesi kjo nuk do të thotë që ne atje do të shkojmë për të shkuar në final. Si në historinë tonë për të bëhu më dinjitoze. Sigurisht që maksimumi është bërë deri tani. Besoj që objektivi jonë është i arritur. Është i kaluar madje. Kështu që tani ne shkojmë atje për të përfaqësuar futbollin tonë, vendin tonë me dinjitet. Qoftë edhe për të bërë ndonjë surprizë. Na takon dhe duhet që të krijojmë edhe ne traditën e pjesëmarrjeve në kampionatin evropian, më pas ndoshta të pretendojmë më gjatë. Profesor Hysen Dedja, specialist i njohur futbolli, trajner kampion në futbollin shqiptar. Përshëndetje më mbrëmë profesor, mirë se ke ardhur. Na duhet eksperjenca dhe eksperjenca koha ka treguar që është shumë e rëndësishme dhe ndoshta ky është vetëm fillimi i një pjesëmarrjeje. Në gjatë ndoshta çështë diçka sa e të dylit që në këta evente, nësë që në mësu të marrin pjesë dhe gjithmonë, kërë kanë fillu, gjithmonë, si i presin gjithë sportdarësit, ne kemi qenë dikush me Brazilin, dikush me Gjermaninë, edhe sot presim, është diqa rralë për ne, si sot presim me shiku skuadrën tonë për Shqipërinë, shto që edhe mendojmë që të kenë edhe një sukses në takimin e parë me Zvicrën, ose si që interpretohet që të kalujem edhe grupin.
Kjo është më rëndësishme. Kjo është më rëndësishme. Eduard Prodani, një nga tifozët e hershëm të Francës, po më tepër se kaq, që është tifoz i kombëtarëve shqiptare, aktualisht drejtori i stadiumit kombëtar Qemal Stafa. Përshëndetje, mirëmbrëma. Edi, kur të largohet Shqipëria, nëse largohet, ose nuk është kjo për ta larguar, do vazhdojmë të bëhemi tifoz me ato skuadra që kemi qenë europian? Po, natyrisht, po më shpresoj të mos largohemi. Jo, edhe unë e thash në sensin e humor. Jashtë shakastem që përvoja ka treguar që ekipet të mëdha kanë dështuar në fazën e grupeve dhe ekipet të vogla në thojza kanë bërë surpriza dhe kanë çarë, kanë ikur edhe më tutje, kështu që pse të mos të ndrojmë, pse mos të shpresojmë. Unë mendoj që ajo euforia jon ose shpresoj që euforia jon na shërbej, se euforia është e dëmshme, po shpeshherë është edhe pak kështu. Euforia tifozërisë është gjithmonë pozitive. Jo, them euforia ekipit e skuadrës. Tifozët. Mirë, ato 7 pikët që kërkuam të vinim në grup nëpërmjet deklaratave, ndoshta janë pamundur apo. Tifozët shqiptarë kanë tifozëria jone ka fituar atë europianin e saj në eliminatore edhe këtë ditë në ndeshjet përgatitore. Ka dhuruar spektakël dhe ka qenë praktik aty si gjithmonë këtë radhë për shembull me Ukrainën dhe këto ishin komente të shtypit ndërkombëtar që tifozëria fitoi, ishte tamam lojtare 12 e pashë të materializuar atë fjalë. Dhe imagjino se çfarë do të jetë në Francë. Nuk dhe duhet të themi pavarësisht që ky është një mision sportiv që kjo shfaqje e bukur e tifozërisë tonë shkon për te futbollit, ëh, shkon për te futbollit. Aty shprehet dëshira jonë për unitet kombëtar. Jemi një. Është e vërtetë. Kam thënë gjithmonë këtë, duhet ta themi. Me këtë kualifikim, pa hyrën politik duhet ta themi. Me këtë kualifikim Shqipëria ka përmbajtur të gjitha dëshirat deri në fund tifozëve shqiptar kudo që ndodhen. Xhevdet Zeka, opinionist, pedagog në Universitetin e Elbasanit. Përshëndetje miku im, mirë se ke ardhur në studio pas një kohe relativisht të gjatë që i ke munguar programeve të mia. Tashmë po t'i rikthehemi historisë dhe atyre dy pikëve apo një pike që mund të arrim të marrim. Nga njëherë historia ka treguar që edhe me dy pikë e kalon grupin. Jo, në këtë së pari urime e Shqipërisë, jemi të gjithë, besoj, s'ka shqiptar që nuk pretendon që ne ta kalojmë grupin, midis tyre optimist jam dhe unë, po unë them që edhe me një pikë mund të marrësh kualifikohet. Në një pikë me vetëm mund të kualifikohesh nëse qoftë skuadra të tjera të treta të rrife dhe marrin dhe ato një pikë, ne kemi golaverazh më të mirë dhe me një pikë shkohet më tan. Të tjera të marrin 0-4. Por që unë shpresoj që ne, për te tjera, nuk e ti kam një parandjen shumë të mirë që ne do të bëjmë surprizën me këtë ratë, do të bëjmë me Zvicrën. Kam një bindje pavarësisht të regjërave të tjera. Jo vetëm nga tifozët, jo vetëm nga skuadra, po e meritojmë, kemi një skuadrë të mirë. Po e regjistrojmë të Gjoda, kështu që... Kam një shpresë... Do i rikthemi, disa... Kurse, më të vështirë shikoj Rumanin për zotin se këtu. Rumanin, të ekipet e nejë në blefësojnë, do shta mund të nga mund atalim më të vështira. Profesor Artan Shyti, drejtor e Institutit Kërkimi Shkencor të Sportit, i përhershëm të parë të këtëri. Unë e ribura prezentimin se që ti nuk e dëshirë, por gjithësësi e ribura për të hyrë një faze të re dhe është faza europianët. Unë jam nga ta që them kemi bërë maksimumin duke shkuar. Nuk duhet harrojmë që kemi shkuar me merit, po edhe me fat. Do ishte mirë të vazhdojmë të fat. Unë besoj që duhet ndalojmë këtë ëndra dhe të mos zëmë objektive. Ëndrat janë falas, gjithë mund të ndrojmë, por nëse duham të jemi të ndrojmë në mënyrë objektive, duhet të themi gjithçka pozitive që bëhet është mirë. Do të preferoja, domethënë, për mua është mirë që të marrim një pikë, shumë mirë është që të marrim një pikë, të marrim një barazim. Po morëm dy barazime, është maksimumi i mundshëm, pastaj më tepër se kaq, është nuk ka nevojë të komentoj më. Megjithatë, duhet krijojmë opinione, duhet mos jemi ne ata që do të themi japim krah një opinioni që e ka detyrë kombëtarja. Kombëtarja më besoj e ka mbaruar detyrën, kombëtarja e ka çuar Shqipërinë europian dhe këtu mbyllet për mua ajo detyrimi ose do të themi dhe ai nuk ishte detyrimi, sepse unë nuk besoj se në fillim të sezonit gjithë tham që e ka detyrë të shkojë në Europian. Përkundazi ishte një dëshirë, se tashi dëshirat vazhdojnë që ta kalojmë turin, ose tashi vazhdojnë dëshirat sipas ambasadorit italian që në finalet e Italisë më shihin. Kto janë pastaj spekulime pozitive, pse jo? Por nuk dua që tifozët që nuk marrin vesh nga futbolli ose që marrin vesh më pak në përfundim të Europianit, nëse dalim mirë është mirë, por nëse nuk dalim mirë siç duam, siç po dëgjojmë, njëri dikush thotë 7, dikush thotë 5, dikush vetëm pra fantazia. Fantazia ka marrë hovë dhe mirë bën,
të mos hedhim poshtë me le të themi rezultatet jo pozitive si mas kësaj këtij vizioni, më përsëris. Për mua një përfaqësim dinjitos edhe në lojë është më se i pranueshëm, do humbje që mund të jenë humbje që vin nga fati, sepse fati ne ka çuar në Europian, fati mund mos na çojmë tutje, duhet ta pranojmë këtë. Unë do ta quaja, sidoqoftë quaj sukses kontarës. Po ka një gjë një vogël se tash më duk jo se edhe për ta ndryshuar. Së pari edhe objektivit më është 2 pikë shëndër. Do të thonë të gjithë. Po ndër tash unë. Edhe objektivit më është së dyti, unë do të dëshiroj shqiptari, kontarja shqiptarit para që të jetë mirë. Unë do të dëshiroj të luaj keq dhe të marr pikët. Nuk më duhet fare. Nëse zgjidhi mes të dyave është normale ajo. Unë besoj që duhet rezultati, nuk më duhet fare përfaqësim dinjitoz i kontarës. Prajsa më takon, unë nuk i vas, nuk kam... Marja pikëve është dinjitoze. Unë nuk... Jo, marja pikëve të bënd dinjitoze. Jo, unë besoj që në të marrë është një pikë në tre ndeshje, është një ëndër, dhe ëndër duhet ngelet, nuk është objektiv, këndërshtimin ty, nuk duhet jetë objektiv, sepse kam përshtypjen që po e teprojmë me këto objektivat që përvendosim se kontare. Jo, këto objektivat nuk duket mua se më të prijatë mediatike se sa janë ëndër duhet ngelet dhe me qënë se ëndrat janë falas... Federata apo stafi? Nuk ka rëndësime, dhe ëndrat janë falas, njësë duhet të ndrojnë, por nuk duhet zhgënjen, sepse kur ti e quan objektiv, zhgënjen, po që ëndër, dhe kur të gjosh, më gjesë, tuba, që nga ëndër, bëhe zotë ëndër, të thetë prapë dhe një në darkë, po ëndër ngeret, nërsa kur e thua, pasaj, o do darjo ishë, për mua së... Tami Kona, gazetar sportiv, ka që në Zvicër, sotme. Kishte ndonjë atmosferë ndryshe atje në pritje të sfidës parë të europianit me Shqipërinë. Të drejtë më vodhë mendimin edhe për këtë mbarëpërgjegjësi, se më ke vjedhur një mendim që atë që do thoja, ta ka lexuar, ta ka lexuar mendimin, do të ka vjedhur. Do ta thoja këtë sepse kur përflisnim për punën e tifozave, kur përflisnim për punën e se çfarë po ofron europiani, në çdo qendër tregtare do futesh në Zvicër, në çdo dyqan sportiv ishte për të ardhur, domethënë kur shikojnë nuk arrinin të besojnë syve. Kur kras manikinit të Gjermanisë, të Belgjikës, të Zvicrës, të Francës dhe të tjerëve, shikoj manikinin shqiptar. Në një qendër tregtare, po tjetër, ku shikojnë flamurin shqiptar, flamurin zviceran, flamurin gjerman, ishin vënë, do të them, tani kampionati bëhet në Francë dhe nuk ka lidhje me Zvicrën. Jo, ndërkohë që tashmë që ne jemi jo, po ne po them, ndoshta atje flitet pak më tepër se ne. Në çdo qendër tregtare kur dinje në fund fare, ku ka ki galerina, do të them, suvenire. Tani krah suvenirit që të merr për Gjermaninë, kishte për Shqipërinë, kishte çakmak, kishte domthonjë gjëra që ne akoma nuk po i shohim këtu, por nuk po e bëjnë në këtë sens, po e bëjnë në sensin që më në fund në këtë kampionat të gjithë njerëzit që kanë qenë, ajo që tha dhe dyti, të gjithë njerëzit që kanë qenë tifoza me Italinë, me Francën, kur kemi punuar prej kohësh televizion dhe dilim dhe bënim intervista, po vjen europiani, më ke tifoz, me Gjermaninë, njëri me Hollandën, tjetër. Këtë s'kan ardhur këtu, është moshur tregu me bluza fal. Këtë atmosferë, po s'ka lidhje me bluzën, nuk kalova tek bluza. Byzylyk i këtë flamurë të tjera. Ka kanë disa suvenire që tregojnë pak edhe nga. E kam shumë të qartë. Ajo e kam shumë të qartë për zona çuditëse. Kështu që ajo që do themi, këtë do të paktën në këtë kampionat është që jemi gjithë tifoz me Shqipërinë. Domethënë edhe ai që është tifoz me Italinë sepse jemi mbase unikët në Evropë. Që kur kemi shkën vëndet, kur kemi bajtë me vëndet tjera, janë abitur kur i theshim që jemi tifoz me Gjermaninë, janë abitur kur i theshim, sepse kjo për shumë arsye. Jemi futbol dhe. Por, në këtë Evropian, do t'jemi me Shqiprinë. Dhe kjo është jam e popër. Tani shtrojt pytja, si do t'jetë performanca e Shqipërisë. Do ta zbulojmë gjatë kësaj mbrëmjeje, ndërkohë unë do doja që në kujtesë t'i rikthehemi të premtes në mbrëmje, ku Shqipëria luajti ndeshjen e dytë miqësore me Ukrainën. Besoj ka qenë një test i vërtet për trajnerin Debiazi dhe për skuadrën tonë përfaqësuese, sepse ka qenë një kundërshtar i nivelit të kundërshtarëve që do të përballemi në kampionatin evropian, pavarësisht humbjes. E rëndësishme është që Sadiku ka bërë një paraqitje të shkëlqyer dhe ajo që tha dhe Prodani pak më parë është që notën 10, si gjithmonë, e kanë fituar tifozët. Ndjekim gazetarin tonë Erion Shkëmbi në kronikën e tij të parë për të rikthyer bisedës me të ftuarit në lidhje me çështje të ndryshme që kanë lidhje me skuadrën tonë përfaqësuese. Akti i fundit miqësor përballë Ukrainës ishte një sfidë çuditshme. Shqipëria shfaqi dy anët e medaljes, një pjesë e parë thuajse perfekte, dhe një pjesë e dytë kundërshkohemi në çdo rast që kundërshtari krijon. Në vigjilit të kampionatit evropian, Shqipëria ka ndryshuar shumë. Nuk pësëm e gol në fund, por çuditërisht pësëm gol në minutat e para. Ky trend i ri e tërbon trajnerin Debiazi, asë italianit nuk i bën as pak përshtypje, ajo pjesë tjetër ku kuqezinjt ishin dominues.
që ishte pjesa e errët e ekipit kombëtar në misionin ndaj Ukrainës. Pjesa e bukur ishte dëshira dhe karakteri që futbollistët shfaqën në fushë. Si rallë herë përballë një kundërshtari me peshë, Shqipëria zhvillon një futboll të bukur, mbi të gjithë ofensiv duke spostuar kundërshtarin në pjesë më të madhe të lojës në gjysmë fushën e tyre. Tashmë është një traditë, në çdo sfidë në çdo qytet që kombëtarët luajnë, tifozët kuqezi janë spektakolar. Dashuria e tyre ndaj ekipit kombëtar nuk një limite. Në Itali në stadiumin e Bergamos historia është ndryshe. Është më e bushme teksa mbi 10,000 tifoz kishin dekoruar tribunat me ngjyrat kuqezi. Ky detaj nuk solli ndryshim nga takimet e fundit. Pas një gabim në rreshtimin mbrojtës, solli golin e parë të Ukrainës në minutën e 8. Stefanenko brenda në zonë, i rrethuar nga fanerat kuqezi, gjen hapësirë për të shtyrë topin në rrjet, në një kohë kur askush prej tyre nuk ishte në pozicionin e tij. Të befasuar Shqipëria reagon shpejt. 2 minuta më pas, Sadiku merr një asist të pavullnetshëm nga Hysaj, por sulmuesi Vaduzet ndalet vetëm në pozicion shtoje. Goli ishte në ajër dhe në topin e dytë që i vjen në këmbë, Sadiku nuk fal, duke rikthyer baras peshën. Një tjetër gol në misore ky për Sadikun dhe një konfirmim i pastër se ai është sulmuesi momentit në përfaqësuese. I sulmuesi Elbasanit është një rrezik konstant në çdo top që prek. Ashtu ishte edhe rasti minutës së 36. Këtë herë Cana që i shërben në zonë, kontrollon me jo pak vështirësi topin, arrin të godas me të majtën, por gjuajtja është qendrore dhe pa problem për portierin Pjatov. Shqipëria është dominuese në lojë, ka kontroll në ndeshjes dhe zhvillon një pjesë të parë thuajse perfekte. Debjaze nisi pjesën e dytë me tre ndryshime të menjëhershme, duke hedhur në fusha jetin, në Pashën dhe me Mushajn. Por kjo prishe shumë balancat në mesfush, duke bërë start në pjesë e dytë një mangët për trajnjerin Debjazi. Shqipëria pason gol në akson në parë, një zbritje ekipit Ukrainës. I rikthehemi diskutimit tonë në studio me të ftuarit, por kuptohet të gjithë mund të jeni pjesë e këtij diskutimi, siç anoncova edhe më parë nëpërmjet faqes sonë të Facebookut Fair Play. Mund të komentoni, të dërgoni opinionet tuaja në lidhje me pritshmëritë që kemi me skuadrën përfaqësuese në kampionatin evropian të futbollit Francë 2016, që nis në datën 10 qershor deri në 10 korrik, e që me një emision të posaçëm në News 24 Fair Play Euro 2016 do të jetë çdo mbrëmje me ju, duke nisur nga ora 23 e datës 10 qershor. Nisim diskutimin për pritshmëritë që kemi dhe sigurisht për ambientin që do të krijohet në Francë. Ka ndonjë ide institucioni i futbollit se çfarë pritet të ketë në Francë për ndeshjet që do të luajë skuadra e përfaqësuese, zoti Kuriu? Tani sepse u bë një, le të them, një zhurmë e madhe për ndarjen e biletave, për dëshirat që kishin tifozët, për mundësitë për t'u pajisur të gjithë me bileta, por gjithsesi pritet dhe nga çfarë thuhet do të jetë një numër i jashtëzakonshëm tifozësh atje. Nuk e di nëse kanë ndonjë gjë të konfirmuar nga institucioni. Jo, institucioni ato është biletat që ka pasur, që ka ndarë në mënyrën e vetë, më thonë ka mënyrën e vetë se si ndanë. Ndërsa pjesë shumica tifozve kanë apliku në UEFA dhe kanë fitu drejtën për fitu bileta. Dhe ajo që është më rëndësishme që shqiptarët janë, si shta dhe ishë sekretari për gjithë, janë futbol dashës, duke qenë se janë futbol dashës, se tregun edhe nesh në fundë që lënë në Ukrainë, që atmosfera ishte e shkëlqyer. Si gjithmonë në Itali neve kemi, le të themi, histori shumë të mira me tifozët. Dhe për vetë faktin e afërsisë, të njohjes, të faktit që jetojnë shumë shqiptarë në Itali. Po besoj që po kanë shku tifozët e njëta. Ose kush kanë bë? E njëta atmosferë dohet edhe në Francë, sepse ata në Danimark, në Danimark pushton Danimarkën. Patjetër, edhe në ndeshjen miqësore që kemi luajtur me Italinë ka pasur numër të zakonshëm. Danimarkës i kishin marrë shqiptarët. Se ata thanë që duhet kthejnë biletat. Kush i ka marrë biletat i kthej? Danimarkën apo stadionin? Danimarkën. Shqiptarët i ke gjithë Evropë, imagjino, do të thënë çfarë kërkesa ka nga shqiptarët këtu. Por shqiptarët ka këtu, po atje janë shqiptarët janë vetë. Kjo te kalon pak futbollin bile, nuk është më. Kam përshtypjen që tifozëria e kombëtarës funksionon se nuk është marrë federata më të së njëjti që mor federata i bënte kështu me prem ose çdo i bënte i bëri lëmshë dhe ikën të gjithë nga u muzitën të gjithë me biletat i ka shpërndar mirë UEFA se po ti kishe shpërndar federata do kishte bërë lëmshë siç e nisi ta bënte. Kështu që këta janë tifozët janë punë tyre. I bëjmë vetë punët e tyre, janë më të organizuar se sa pjesa tjetër e kësaj, domethënë, edhe
Do jem? Duke ju referuar, tani po i referohemi pak Ukrainës, më qenë se ne jemi duke shfaqur edhe pamje nga ndeshja miqësore. Ka të bëjë ky rezultat na i ul moralin, e thënë në gjuhën popullore përpara Francës apo nuk ka rëndësi fare? Jo, ka rëndësi, sigurisht ka rëndësi rezultati, por që rëndësi ka rezultati ndeshës parë me Zvicrën. Ajo është primar për ne. Ai lë rezultati, sigurisht, sigurisht ishte një sinjal që ne duhet të kemi kujdes që futbolli është edhe i surprizuar, që do thotë asnjë për nesh, ne mund të diskutojmë sa dur sot, asnjë për nesh nuk e priste që ne mund të humshim 3-1. Sigurisht, unë për vete pretendojsha që Po pse nuk e prisje që të humbasim? Ukraina është një skuadër që ka nivel të lartë dhe është mësuar me pjesëmarrjet në kampionate europiane. Nuk ne është hera e parë që shkojmë. Domethënë, nëse do të bënim një raport me kundërshtarin, kundërshtari ishte mbi nivelin ton në realitet. Sigurisht. Jo, ne nuk unë nuk them që ishte. Po ju referoheni fazës eliminatore për treguar që ne nuk do të psonim të humbja. Jo, unë e di shumë mirë që ata janë skuadra shumë e mirë sepse Në përbërën e vetë kanë lojtarë që luajnë në Champions League edhe në Europa League. Pra, gjysë e skuadrës me Shakhtar Donetskun edhe tjetra me, gjysë në tjetër me Dinamon e Kievit. Është një shkollë e vjetër e futbolit europian, kontributor i futbolit europian e botëror. Sigurisht e dishe shumë mirë këte. Por që edhe skuadrën tonë e vlerësoj në maksimum, se sigurisht që ma të luhatet e veta ka dhe merit që ka shkuatit. Edhe mënyrën se si organizon lojën De Biazi, kisha besim që me një organizim fort në situatet e skuadrës së mbrojtje, edhe me kontrasul ne do të godisim ato. Më po ndodhi që ata na kapën disë 3-4 herë në befasi, na shënuan golet edhe këtu përfundoi. Por gjithsesi, ku ishin defektet e skuadrës? Po, në mënyrën se si kemi ngjarë golat, se duhet të analizohet defekti që ne e evidentojmë në këtë miqësore, profesor, dhe duhet të dy teste, si me Katarin dhe me Ukrainën, me Katarin nuk duhet të analizoj fare, se më duk që skuadra ishte në veprime individuale dhe nuk duhet bashkë analizë që ishte i test kryesor për Europianin, por këtë me Ukrainën unë mendoj që diqa fitume. 3-1 ka fitu diqa me Ukrainën, sidomos për një mleqen e pjesës e parë. Duke përshtuat si nofta na doli dhe pa pritur në gjendja e portierit, kurse pjesa tjetër do t'i vesha nota pozitive, që duke ditë si kena një kundërshtar si Zvicra, pra takimin e parë, me futjen e Sadikut, që në fillimin e lojës, mu më duke shumë me ashtu dhe edhe vendosja popullu me shumë në mesin e fushës, me Abrashin e Kaqen, edhe Gjakën, më duke shumë edhe dha rezultatin e vetë në pjesën e parë, dhe janë probleme tjera, pastaj me mërimet që bani De Biazi, për përsëritjet e gabimit të portierit, pat luhatje në lojën e vetë, pak edhe a golli, për tesh nuk është koha që, pamërsi sa ata nuk në një gjojnë, për një kritik të vogël, tesh jena në rolin që t'i api moral para fillimit pra të kompeticionit, Por e përgjithshme e them që diçka De Biazi ka fituar. Janë të rikuperueshme gabimet që u bën aty për ndeshjet. Mfal. U mendoj edhe për serin e për ne. Nëse ne do vazhdojmë që të themi që s'kemi përbërë ndonjë vërejtje, bëjmë gjë më të keq e kombëtarës. Nëse kemi ardhur të themi Osana, kjo është kombëtarja më e mirë, këta bën lojë të shkëlqyer, këta bëjnë kështu kur ai pason mbrojtësi, ai 3 metra topin mund në 3 metrash kundërshtarit. Nëse mbrojtja ishte për gjumur, pika jonë më e fortë ishte në derexhe më të keq, s'ka ku shkoj. Ham gol minutën e parë, ne themi bravo kombëtarja, nuk u bëjmë der. Nëse i kritikojmë, është normale, më ne kemi ardhur momenti për kritikë. Ne nuk jemi vakë që themi vdi se ish burri mirë. Ne kemi ardhur. Po prapë ta mbaroj. Trenjerat, stafi, loja është 90 minuta. Loja është 90 minuta, s'është 15 minuta njërë. Ti e trajner më përjevish futbolist. Loja është 90 minuta, s'është 15 minuta. Edhe fillohet duke, bëja analizën pasaj si teknikë. Rështimi, pasimi, dublimi, loja pa top, loja me top. Bëjnë gjitha pasaj. Po, ne kemi arë... Të janë teste. Nuk po them për rështimë. Do vi unë, osë hynë ato gjera se janë toja, po them, ne nuk kemi arë të përthënë që kjo është komtarja me mirë që kemi. Kushtë të që e komtarja? Komtarja ishte në pik të halit më këto ndeshje. Në pik të halit, po të angëshu vetë më të ashtë në derexhe.
gjë. Ta është gol që minutën e parë. Ta ti thua meritet e Debiazit. Po të kujtojmë në Shqipëri ke marrë. Në Shqipëri kemi marrë një pikë me rreshtimet e Debiazit. Po zotri, një pikë kemi marrë, tre mori Duka në Elbasan. Një pikë kemi marrë. Fitojnë diçka për takimin e arsyes. Ambanon gjë si kemi luajtur me Serbin këtu ne. Kishte rreshtime kështu. Po të vazhdojmë që jemi mirë se kemi vajt i bëjmë dëm kësaj kontare. Ju bëhet një pyetje shumë interesante pse mendon që duhet të fitoni me Ukrainën. U krijua bindja që do fitonim nga mënyra se si ne luajtëm pjesën e parë. Nuk kam parë kur një agresivitet, një mentalitet aq ofensiv sulmues si ai pjesës parë. Unë mendoj teknikët. Ishte veprim i drejtë ai që atë nuk e di unë, këta të flasin specialistët e futbollit, por nuk e kisha parë ndonjëherë dhe mendoj që është një provë. Për sa i përket rezultateve, kështu që unë them që ato janë kolaudime, ato janë teknika që provon trajneri duke u përgatitur për ndeshjen e ardhshme. Ose Ukraina. Për sa i përket Ukraina nuk bën prova. Fali sekond, po Ukraina s'bën. Po pra e la, bëri golin tha do luajmë brojtja, se do luajmë me mbrojtje. Ukraina bëri 4 herë në port, bëri 3 gola. Tani. Po, ashtu luajti tha. Do si do luajmë me skuadrë që vinë në mbrojtje. Unë besoj që golat i psuam sepse bëjmë një lojë çik jashtë natyrës tonë, shumë ofensive që me siguri janë krijuar hapësira, pa hequr pa duke e thënë atë që forma e portierit dhe e mbrojtjes nuk është ajo që prisnim. Po pra, kështu. Për sa i përket rezultateve të ndeshjeve të para, duhet thënë që shpesh herë provoja ka treguar që ekipet më të suksesshme, ata që kanë shkuar më larg, që kanë fituar trofet, shpesh herë ndeshjet përgatitore i kanë pasur me rezultate të dobta, i kanë pasur të pakënaqshme, janë kritikuar maksimalisht në vendet e tyre. Zakonisht ekipet e mëdha e bëjnë këtë. Po shpresojmë që ky Roberto Baggio, më kujtohet Roberto Baggio. Të them si tifoz, jo si specialist. Po është kritikuar Italia Roberto Baggio, po jo Shqipëria. Po ku Shqipëria e? Shqipëria e çka ka zonë? Formën e shërë Italisë dhe Gjermanisë. Analizat për eliminatorët, ne tashmë kemi bërë. Bëhet fjalë për të bërë analizë, dhe partën në këto tre ndeshje të fundit, kur në ndeshjen me Katarin thamë që ishte një ndeshje, kur normalisht nuk do të luante me formacionin që mendon Debiazi të luante me Zvicër. Debiazi vetë tha, prova është Ukraina, nuk Katari. Sepse Ukraina, vërtet, do t'ishte, nuk po themi 100%, po një 8%, një kombëtare, që do luaj tani, kur mediat, qoftë tonat, qoftë ato ndërkombëtare, thanë, një Shqipëri e bukur, por nga mesi e lartë. Që do të thotë, mes fusha dhe sulmi, rallë e në jërë kanë qënë në atë gjëndje, aqë pozitive dhe me aqë grind për të kërkuar dhe të golit. Tashmë, kemi një komtare, e cila... Me sa pashmë në mediat italiane, kishim vlerësuar Sadikun personalisht si lojtar, do me thënë aftësit e ti personali, dhe pjesën e parë, dhe difozët. Forma e ti, gjëndja ti është një plus shumë i madhe, dhe u provua, a i e provoj, në këndesh. Dhe difozët, që vërtet ka shkuar në Evropian, difozat do tjenë, që është asa dhe jenë lojtarë dhe ekipi. Ka shkuar në Evropian, por që sulmon dhe shënon pak. Por që është realitet, është shumë e vështirë për ta mundur të kombëtare. Na duhet një kombëtare që të sulmojë. Atëre, këtë kombëtare. Pasi i kalon pak më tepër pritshmëritë apo dëshirat tona. Vërtet nuk shënon, por është e vështirë për ta mundur. Por në këtë ndeshje që ishte vendimtare, në shkuptim vendimtare për të parë, sepse në intervistat që pam Debiazit, sigurisht që nuk mund të ishte më i qetë, për atë çka tregoi në pikat tona më të forta, dhe më thënë mbrojtja dhe portieri që normalisht ne i kemi pasur një performans të atil, që po të përsëris, i jemi ekipi nga gjitha ekipit e Evropianit me shënim goli më pak, por jemi shumë të vështirë për të na mundur të tjerë. Ndjekim trajnerin e profesuesës Gjanit Debiazit, çfarë ka thënë pas përfundimit të ndeshjes miqësore me Ukrainën? Kur më parë në epokën Debiazi nuk kishën posuar 3 gole në një ndeshje. Edhe pse ishte një sfidë testuese, miqësore kundër Ukrainës nxorrën në pat disa probleme, mbi të gjitha në mbrojtje. Një situatë e cila nga pankina është përjetuar si një mangë nga tekniku i përfaqësuesit shqiptare. Ishte një ndeshje e bukur vetëm në pjesën e parë, ndërsa në të dytën ishte e keqe. Pati shumë gabime nga lojtarët tanë pas pasimit të golit të dytë. Ishte një ndeshje e keqe sepse pasimet nuk dinin asnjëherë ashtu siç duhet. Për mua ndeshja ishte një makth. Të marrësh 3 gola në një ndeshje të tillë. Çfarë të thuash? Pësuam në të dy rastet e para të kundërshtarit. Kemi punuar gjatë këtyre ditëve në stërvitje pikërisht në këto raste.
ka një frikë në skuadër në rastet në ajër, është e pabesueshme se si i pësojmë këta gola. Miqësore kundër Ukrainës ishte një kampanë alarmi në prag të sfidës kundër Zvicrës, dhe Biazi shpreson që të rikuperoj diçka në kohën e mbetur. Shpresojmë që të jemi më të zgjuar në ndeshjen me Zvicrën, do të punojmë sërish për të përmirësuar gabimet dhe për të mos bërë më gabime të tilla. Gjendja e Canës nuk është në 100% të formës. Shpresojmë që të rikuperoj në ditët e mbetura. Nuk pati ndonjë dëmtim, mori vetëm një goditje në qafë, e zëvendësova pasi nuk doja të rrezikoja. A e fitoi Sadiku vendin e titullarit përballë Çikalleshit dhe Balajt? Është fusha që jep përgjigjet. Ai luajti mirë me Katarin, luajti mirë edhe në pjesën e parë. Të shohim. Në intervistën e dhënë për Supersport, Debiazi nuk harroi si gjithnjë të komplimentojë tifozët kuqezi, duke i cilësuar si fantastik. Keqardhje vetëm që skuadra e shpërbleu në një pjesë loje. Shyti për të vazhduar diskutimin pasi kemi ndjekur edhe deklaratën e Debiazit. Ne kemi një fat që jemi djelën, kemi ndeshja është bërë të premten, kemi pasur dy ditë kohë të lexojmë, dëgjojmë, mendojmë. Edhe pra i sa më takon, unë them që natyrisht ishte një test që nuk u kalua në si repart nga mbrojtja, por për një unë kam atë shpjegimin tim ose më tepër sa një janë dy shpjegime. Spari mbrojtja është reparti që është më pak i impenjuar, sepse mbrojtja nuk e di që s'ka alternativa tjetër. Këta janë. Nëse lufton sulmi sepse duhet të afirmoj Sadiku apo Çikalleshi, nëse lufton mes fusha për të thënë do jetë me Mushaj apo do jetë Basha, do jetë natyrisht. Kjo është pika jonë e dobët. Atëherë, në mbrojtja e ka, ne themi e ka të garantuar pozicionin, kështu nuk është se impenjohet. E dyta janë lojtarë me moshë caktuar, e kanë vështirë të mobilizohen në ndeshje miqësore, po unë besoj që do jenë në ndeshjet e zyrtare do jenë aty për të dhënë maksimumin. Sidoqoftë, duhet të themi diçka, domethënë, unë nuk besoj se kjo kombëtare do të ketë sukses nëse luan pressing. Unë nuk besoj. Kjo nuk është një kombëtare që ka mundësi ta bëjë këtë gjë, sepse nuk është një kombëtare e lidhur organikisht, pra edhe në këtë ndeshje u pa që bënde shumë mirë pressing Sulmi dhe mes fusha, kur vinte puna, kanë gabuar për faktin sepse i kap në kundër Sulm shumë kollaj, mbrojtjen tonë, nuk janë aq shpejt, nuk është aq kollaj donës që të në një farë mënyrë të pozicionohesh në këtë lojë, kështu unë besoj që nëse ka qenë një eksperiment, nuk ishte eksperiment i suksesshëm, mund të them, ne mund të themi pjesën e parë kemi luajtur, kemi ngrënë dy gola, dhe thash dy gola domethënë, çfarë vlerë ka nëse ti luan në mënyrë të caktuar. Kështu që kam vështirë që do na takojmë më tepër të rrimë bravo, do na takojmë më tepër të bëjmë atë pozicionin ose lojën që na takon të bëjmë, të mos të zgjerojmë më tepër ose të shkemi mundësitë të parkojmë autobusin, jo një, por edhe një më tepër, por meqense jemi te mbrojtja, qëndrojmë pak te mbrojtja, në 2-3 ditë përpara Ukrainës, Debiazi le të themi bëri publike dhe emrat e lojtarëve që largohen dhe mes tyre që dy qendërmbrojtësat Rahmani dhe Gjimshiti. Shiko, domethënë është folur shumë. Nëse kemi pasur alternativa apo s'kemi pasur, kjo është një çështje që shihet në disa këndvështrime. Është thënë edhe pse duhet të themi ne, un kam përshtypjen që Gjimshiti i është ngrën haku, e them hapur, un e kam përsëritur shpesh herë që un besoj që në këtë European do shkojnë ata që kontribuan për ta çuar kombëtarin. Gjimshiti ka kontribuar për ta çuar kombëtarin atje. Dhe me të shofë edhe në brojtën e kemi nevoj kjo është, për... Po mirë, të shi dhonë... Kjo është një tjetër histori, a na duheshin këta dy qëndër brojtës ne? Ta shi, unë kam pështyven që në moment që u dëmtua të... Do shta më te përse ata sulmus që ti thua nuk do bëjmë pressing... Nuk do të kërkojmë golin, do shta në ato forma që mund të kemi kërkuar në misore... Ta shi, u dëmtua Canaj edhe hyri Ajeti. S'kishin më. Në i moment që do na duhe një tjetër brojtës në qëndër, nuk kishim më. Unë besoj që të paktën 4 duhet ishin në qëndër. Besoj unë, me ajsa, sepse janë 3... Pra, mendon që mund të ishte parë me një tjetër llogari kjo. Kam përshtypjen që ke alternativë edhe në qendër dhe nga djathta siç është provu edhe këtë. Kam përshtypjen që do na duhen edhe lojtarë më tepër në mbrojtje i grumbulluar. Them unë sepse janë 3 ndeshje, mund ndodhi që të marrë një karton të kuq dikush, ne kemi kollaj të marrim kartonet apo dy të verdh apo dëmtohet larg qoftë dikush sepse atë nuk e urojmë patjetër asnjë lojtar evropian jo më tande. Pra, ka dhe më duket se kjo kombëtare në mbrojtje aty mbrapa, sidomos në qendër, mund të ishte edhe më e përforcuar. Megjithatë, domon futbolli është i bukur sepse asgjë nga ato që themi ne nuk do dalë besoj domon kur të luajmë me Zvicrën. Futbolli është sporti i rastit, sporti i një mundësie, sporti i një momenti.
kam përshtypjen që ishte shumë mirë ndeshja se sa me Katarin, por me të drejtë ata që e pan nuk janë shumë entuziast, edhe është mirë që të mos jetë shumë, sepse imagjinoni don, edhe unë besoj që ndeshja e fundit në planin psikologjik nuk duhet të jetë ndeshje shumë cilësore, sepse lojtarët kanë një farë eufori, thotë jemi mirë, edhe ndoshta kur janë këtu, ndoshta edhe këtë javë kanë trajneri besë me siguri, do ketë mundësi ti zdrugoj pak më tepër për t'i ulur me këmbën tokë, për t'i thënë që po nuk vrapuan, po nuk u mobilizuan deri në fund, nuk do e kenë kollaj. Dhe unë kur them kollaj, them që të mos psojmë ashtu gola, sepse golat që kemi psuar, ishin gola donë, për mendimin tim, të paktën i dyti dhe i treti, jesë zakonisht amator, të japë si topin vetë, do më thënë, surmusit, 2 metra nga porta, nuk është normale. Kjo këmëtare ka fituar sepse ka qenë mobilizuar e përqëndruar dhe ka dalë mbin mundësit e veta, në këtë ndeshje ka luetur në mundësit e veta. Kjo për mua është diferenca, në mjet ndeshjeve që kemi bërë eliminatore dhe ndeshjeve që bëm, natyrisht ne nuk mund ta përgjigjësojmë një ndeshje miqësore, por i luajmë me Ukrainën, Ukraina kishte mundur Rumaninë, ne kishim dëshirë psikologjikisht që të merrim rezultat mos fitore natyrisht barazim, por të qenë edhe ne më të karikuar për të thënë që shiko, ata mundur Rumunët, ne i mundëm ose ne i barazuam, kemi shanse. Kam vështirësi që për të negativitet që mund të shikojmë, që natyrisht është dashamirë edhe ky, kjo situata psikologjike më e mirë për të pritur ndeshjen me e parë me Zvicrën, sepse jemi atje ku duhet të ishim, pozitat e atij që ndjek, jo pozitat e atij që ndiqet, jo pozitat e atij që është, domethënë, i favorizuar. Ne nuk mund të jemi të favorizuar me Zvicrën, nuk jemi, askush nuk duhet ta. Këtë lloj, jo, ka ide që po luajmë me shqiptar, tash 7 pikët që thotë ai ma Gashi, ku do i marrësh 7 pikë? Patjetër që thon, edhe 5 pikë ku do i marrësh? A jemi të favorizuar? Ku do i marrësh 5 pikë? Ku 7 pikë më vjen? Gashi më thash 7 pikë. Ata më thonë 9 do bëri si lojtari kombëtar sot. Po më tani ç'të. Po tash fotografia sot jep me dorën 5 dhe marrin 5 pikë apo. Tash jep marrësh 5 pikë. Ne më tani më po të. Ti marrësh 5 pikë, do marrësh minimumi para si Zvicrës, s'ke se merr. Si me Francën e trash Rumani. E do rafsh Rumani. Po tan, na që ne jemi skuadra evropiane. Neve tani të kur luajmë me Austrinë, kur luajmë me Francën, duket sikur jemi ne favorit. Po pastë nuk jemi ne favorit. Sa takon, unë them prapë, po them që ne duhet urim kokën. Ora si mund të jemi ne favorit, unë s'e kuptoj. Duhet të ulim kokën dhe nëse do luaj mbrojtja. Sigurisht do ulim kokën. Si ka luajtur me Ukrainën, po jo, do dalim edhe kokën. Ka të drejtë se po të kishim fituar për shkakun me Ukrainën në një rrethant kishim fituar. Mund të ishte në një farë mënyrë e dëmshme psikologjikisht për bërë. Edhe misorin që bëmë Austrinë, edhe misorin që bëmë Austrinë, ne kërkonim fitoren. Tani gjithë Austria, një lojtari i Austrisë nuk bën sa 10 fishi kombëtarës, por nuk po hyjmë këtyre gjërave. Ne të lutem tani un po të Zvicrës po. Kusht, për pse të Austrisë? Po pse hyre mo? A them një gjë shiko. Këtë Zvicrës, më falë Gjote, kam par Zvicrën për dje. Katër lojtarët tonët, me origjinë shqiptare që dihet, Berami, Shaqiri, këto, ajo Zvicrë, se kur mos ketë atë katër, sepse nuk njaftojnë atë katër, por u futën dhe dy nga Stori u bënë gjasht. Se e kanë marrë ne e burë. Të lutëm, kusht takë, për nuk po të them gjë më jo. Zvicrë po të them më të dobët nuk kam parë. Zvicrë po të them më të dobët, sepse, të lutëm, nuk po e quaj të dobët me Belgjikën, sepse Belgjika është momentalisht skuadra numër 1 në botë. Është kombëtarja në renditjen, të lutëm tani. Çfarë kuptimi ka kjo? Për çfarë thua këto? Jo, për plas për Zvicrën. Po për çfarë thua këto? Zvicra është më dobët se ne. Ore, më dobët se ne nuk është, po argumenton. Është gjendje më dobët. Po argumenton. Edhe që ta kërkojmë fitoren me Zvicrën, nuk është ndonjë gjë e keqe. Por që të jemi favorit me Zvicrën nuk e them se. Ore, ta fal, mos gatro fjalën. Ta ndrojmë, jo ta kërkojmë më burr. Ore, kjo është dyshim i madh për burr, ta ndrosh. Ne, jo ata që luajnë, ata që luajnë kërkojnë, por ne duhet ta ndrojmë, ta kërkojmë burr. Ku të kërkojmë? Po luan ti apo? Po të marrim. Si kërkon këtë fitoren me Zvicrën për ekipin? Si kërkon ti ekipin të kërkon fitoren me Zvicrën? Po a jeni me këmbën tokë apo çfarë flisën? Shiko, po të marrim cilësinë e lojtarit. Jo, më tash, dëshirë pra, jo kërkon. Po të marrim cilësinë e lojtarit. Kushta që kërkon. Ora, sporti ka rësi, sporti ka sigurt t'ia zete. Po ka. Po unë po të bëj pyetje kush e ka kërkuar, kush e ka kërkuar? Po pse më rrau Skënderbeu? 7 pikë apo 5 pikë? Ajo puka. Po nuk e di më tash, ata që thon 7 pikë. A them një gjë. Është drejtë pyetja valla, nëse janë nuk jam. Po 2 pikë si do merret? Ta them një gjë, se unë 2 pikë si do merret? Dua të harroj një gjë. 2 pikë është fare më. 2 pikë si do merret? Po. 2 pikë si merret? Në 3 ndeshje, si merret 2 pikë? Me 2 barazime. Po ti mund të marrësh barazim me Rumaninë, me Francën, po pse duket çakat? A mund të marrësh? Po normal në futboll është.
Desha. Po mi madje them do marrim 9 pikat, që ti jemi patriotë. Ore mund mundesh Zvicrën, edhe mund mundesh dy ndeshjet e tjera. Se nuk nuk po ne po flasim për para ndeshjes më vonë. Për para do të jemi objektiv. Për ashtu këta katër shqiptarë, kulozim ata ti. Shiko, jo. Kush 11 çaj Zvicrës? Profesor Zvicrës. Profesor Seri. Ja, të mos tre lojtar ton lozin 11 çaj. Në skuadrat e tyre. Po pra duan Berami. Jo, ora po të them lojtar ton. Luan jam i rëndë. Hysaj. Edhe Hysaj dhe Xhaka. Edhe Hyka që është lojtari më i miri. Tonë, tre vet, tonë lozin në 11 çaj. Aha, kulozin tonë. Në klubet kulozin. Po pra? Tre. Ti thu Zvicra është po si ishin katër shqiptarët. Os do të ishte skuadra shkret në nivelin tonë, shoq kuptova. Po pra, jo jo. Më fal, jo, thash diçka. Kjo Zvicër, thash, e pash 90 minuta dhe e pash live, unë po të them, Zvicër më të dobët, jo se është e dobët. Si loj. Për 90 minuta, për 90 minuta, pra të rrështë, për në dhe me Belgjikën luajti dobët, por duke qënë se është një kundështar shumë emër i fort, është ekipi më në formë. Kemi një defekt në kur bëjmë analizë për para ndeshës. Kemi defekt. Tami është, në këtë rrasë i ofisë, është personifikimi të defektit. Flet me ishala, po flasim analizë. Analiza pa ndeshës, me parasysh a faktorët objektiv që janë. Kush luan, si luan, qa përvoje ka, qa në vëndi ka. Se kjo është analiza pa ndeshës. Se që do ndodhi në ndeshje, se ta e ti i gjuan nga 30 metra e bën gol, është tjede gjëpës, e fletë mraba të qatua. Po pa ndeshës... Atëre me këtë logikë në duke qonë mas në Evropian. Jo, e ke ka bimë. Jo, me këtë logikë që të ati, atë e shmejtoj mas në Evropian. Ne nuk mejtoj mas në Evropian, se të ti këtë kështu. Gjo për të shi, po pra, unë po për të gjoj, po më njëve si pas e tonë tjere. Me këtë logikë duhet e mi të, jemi më mbrapa se Zvicra, më mbrapa se Rumania dhe shumë mbrapa se Franca. Po kush po thot se e përbar ty në mërë? Po kush po thot... Ti po që thua do marim 3 pika po 2 pika, ti po... Unë thasht të marim 3 pika? Po, me bitë vazë, pasi, nëse ti thua janë jemë dobet, ka mundësi? Jemë dobet, po. Po të regojmë ndeshën mitësore që nuk kemi në këshu të qarë, apo jo. Kemi ma kësi lojtarë, që do mos të mbrojtë, janë lojtarë... Po, edhe kundështari jo më përgojnë që është më dobet se ne. Atër, me qëfar logika e mi kërkon 2 pika, cilë i marrë 2 pika? Ojo, s'ka gashi që pëm dëtojsh mua, se ti pëm dëtojsh mua se kur jam gashi. Ojo, ti pëke thonë mua, se pa e pa e shumë ti pëm dëtojsh. Ojo, puna pua, gashi jetë për futbolin, se gashi nuk e diesh formaciona për joje. Se gashi pa kom të veta, mendime mund t'japi. Me analizë për para ndeshjes, kujtë e amarash pikën? Me analizë për ndeshjes. Pyt gashi në tërë. Jo, më një pikë, do e marim pikë. Po, kejta një më bërë, do e marim pikë. Kushe dhja të sa pikë do marim më bërë? Kushe dhja? Po, ta shi po fletë... Po, kushe di me la... Ore, unë po them, kundështari jonë është Zvicra. Është skuadrë shumë erë më e mirë, se ne është një gjëndë shumë të dobët, më dobët se neve. Aktualisht më dy ndeshjet e fundit. Po, kërë ke parë, s'ka lujtë me ne, më burë. Po, me ta që ka lujtë me dobët se ne. Me Moldavin me lujtë, e pash lajbë në stadium. Me Moldavin, me Moldavin. Me Zivitoj, 2-1, me Zivitoj. Trejnë, më e dobët s'ka. O, po më vje kejta një më dhe... O, se më abetë më bënda një më të mëzë. Pani, unë thashë, nuk është se është jemi ne... Të lutëm, Gjot. Nuk po them se jemi ne më mirë se Zvicra. Aktualisht. Apo jo? Ne mund marim edhe 5... Pse më rëzit dhe bjasi për ndeshen me bëta? Pse? Sepse komplet pjesa mbrapa ishte në ditën më të erë. Jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu, jo. De Beazi tentoi të luante me presi, qira sulmin mes fush, dhe natyrisht që mbrojtja mbrapa do ta vuajë atë. Sa ta terdhën me sulm të shpejtë, dolën atje në çdo top që shkonte. Pse? Përveç golit parë. Sepse ashtu luajti, tentoi ta bënte presimun që ke portieri. Nuk jemi në ekip që bën atë. Ne nuk do po luajtëm ashtu, kam nga 3 gola në çdo ndeshje. Është herë e parë që luajmë ashtu, edhe shkuam dhe psuam 3 gola. Tani, unë thashtë dhe në fillim fare, për te nacionalizmit, patriotizmit, dëshirës bërda Shqipëria, sepse dhe gjithë e këtë që thotë, ne pushtuam Danimarkën. Po të themë, për 20.000 tifozë anglez, në Francë shkojnë 250.000 anglez që i kanë dhënë agjensit turistike. Po tjetë pushtojnë anglezet, ne qëjmë se Shqipëria që ndërbotës. Ne jemi 250.000 anglez i kemi shdo ditë kje stadiumi aty rrethë. I ke rregull stadiumit ku do luaj Anglia 250.000 anglez. Ata normal, ata. Shikoj, këto shtete kanë mundësi më të mëdha. Jo, po se tham, po jo tham parë që shqiptarët. Po pra, shqiptarët tani. Sa Ukraina do të mbaroj? Tash do vitë ndeshja prap. Ishin 10 mijë shqiptarë. Unë them që kjo ndeshje, edhe gabimi që bëri De Beazi për mua nuk është siç thua ti që ishte mirë që ishte me Ukrainën, unë them Ukrainën ta kishim luajt para Katarit. Që ne të shkon, o ta mbaroj apo jo? Të lutem, nuk le me mbaru fare sepse me shkuar me pa ndeshje atje, ishim tar, duhet rija 2 muaj pa bukur me shku atje.
Edhe prapë se prapë stadiumi është plot. Tani ti nuk e beson ka gjidioti? Ha? Si si, po jo më po marr. Duhet me ukrainë, më duhet me shqiptar. Mo duhet me shqiptar. E di sa Ukraina s'ka, e di sa Gjota thot, pushtuam në atë, na fal Gjota se gabuam nga ana e mënyrës së shprehurit. Pushtuam stadiumin e Danimarkës. Po të tregoj sa anglez do shkojnë në Francë. Stadiume në Angleze vetë rrogo stadiumi 250,000 anglisë. Po ne jemi sa i dashë Londrës, po bursa të tezit. Po stalon në Po le apo tani më të më tani. Po ne flasim për Shqipërinë. Po na krahasojmë me anglezët dhe po shkon në Gloria po. Ne po flasim për Shqipërinë çot. Tani ta vazhdojmë ndeshjen. Dhe me ty si jam dakord. Për mua do ishte më mirë që ne të kishim ndeshjen e dytë Katarin, që ne fitonim dhe të shkonim moral. Po ta mbaroj pra, sepse me gjendje unë s'ndërprova asnjëherë. Me gjendje psikologjike që krijoi edhe Biazi me gazetarët, me nervozizmin që kishte, me largimin e katër futbollistëve, me ato që bëri, krijoi një klim që unë për mendimin tim është transferuar edhe ke skuadra, duam apo s'duam ne. Ai tensioni që ka, nuk është më Debiazi i qet, se s'luam dot dhe Duka më tani, do duhet luaj Debiazi me skuadrën. Se s'ke Armenin atje. Çfarë do të thonë s'luan Duka? Po s'ke Armenin, pra që mund të bëhet një gjë. Çfarë do të thonë kjo? I grumbulluar. S'luan Duka din gjithë shqiptarët që smer dot pik Duka më. Gjote, o Gjote. Ta marrim këtë seriozisht. Vetëm një lavdë do them. Problemi i jetë kështu. Problemi i largimit atyre katër futbollistave nuk ishte i lehtë. Nuk bën Shqipëria duke u fshirë pas gishtit. Jo, po si janë biseda këto. Po si janë, po jemi normal, un po them s'luan dot. Po ta them prapë. Në këtë ndeshje Shqipëria kishte më mirë të shkonte në ndeshjet në grup me fitore me Katarin se me atë humbje me Ukrainën 3-1. Unë personalisht mendoj si tani, është më mirë me këmbët në tokë i kemi kur humbasim. Kur fitojmë, ne nuk dimë ta menaxhojmë euforinë tonë. Mase po diskutojnë që njërë jo profesionale, por... Se fitori ishte me Katarin. Ajo ishte jo pra një... Qo, të asurem se kam dy... Edhe zotin kur ju pak... Po, vetëm kaq. Deshjet, apo jo, profesor Seri... Të respektojnë pak mi. Deshjet, fillojnë nga më e thjeshta, deta më e vështira. Ashtu ashtu. Jo, shiko, duaj një opinion profesional për katër largimet. Do më dhe në 4 lojtarët që ju larguan numërit 27 dhe tashmë është zyrtar e lista që do të shkojnë në Francë. Është zgjedhje e trajnerit, të po? Mendoj që me që këtu hapë qik loja, ta diskutojmë qik edhe më gjerë më gjatë. Që do të thotë, që ne pikës parë duhet të kuptojmë se kush jemi veti. Habe, duke analizu se kush jemi ne, unë e tha që në fillim që për ne është sukses. Edhe sigurisht që Duka ka merit, jo asë që shtot Gjoda që s'lu Duka. Duka s'ka lujt në herë. Por, ka organizu, ka menaxhu... Ka fjallë për ato lojrat që u bën aty në Austri. Ka bërë institucionin, ka bërë kipezin gjirë. Gjoda, presidenti pra. Se kush i ka bërë Bushin e ata që mbledh futbollistë andaj? Kush i ka bërë? Duka i ka bërë vizionin ti, si s'lu ka Duka. Kjo është lujt Duka, si qa që uanti? Që të bëjë lobizëm, të bëjë gjitha këto. Ka bërë më ka bërë, ka kryuar gjithë zyrat e gjitha këto. Po e regulohet. Jo, kuptua pak në dryshe, Zoda. Kur e fe pak më pak. Nuk më pjotën si luan Duka. Jo, në sjarua situata. A i ka ngritë si situatë. Të shtive, të shtive situatë, sigurisht, unë e kuptovët në dryshe. A i ka fërën për dryshe, besë që edhe për Dani e ka kuptu si unë. Tani, të dy e keni kuptu gabim, ti ke tha Gjota ishte në rregull, tash i vazhdojmë me konferencën. Ne jemi Shqipëria, para se të fillonte ky kompeticion. Ne nuk e kena mendu që jemi këtu, por kur kemi ardhur këtu do të thotë që kena ardhur herë të parë. Është një kompeticion i rëndësisë veçantë, që neve nuk e kemi eksperiencën si që ka Zvicra, Franca dhe Rumania që luim ne për balë. Duhet keni parasysh që ekipi kombëtar është në impresion të jashtëzakonshëm. Trajneri i ekipit kombëtar është presion të jashtëzakonshëm. Presion nga kush? Nga informacionet që vinë të paktën në media në sportive çdo ditë, është një atmosferë shkëlqyer. Prej sekond. Marrëdhënie të shkëlqyer. Kur themi presion, unë po flas atë që kupton profesor Seri, pra si ne po flasim për futbollistët, tash ato do të morin pjesë në presion për presion psikologjik. Për atë pra nga tifozët, nga opinioni, se si do të dalim, se si do luajmë, si do të paraqitemi. Ajo ndeshja për shembull e Ukrainës i ka dhënë një goditje që ishte për mua pozitive. Jo që nga ka këthy ne me kom tokë, se ne me kom tokë jemi. Pse ti e bindur që neve atje dëshkojmë me mendimi, si që ka thonë Gashi, dhe morëm 7 pikë. Ne dëshkojmë me mendimi që të lujmë shumë mirë, pse jo dhe mos të morëm edhe pikët. Po se sa 5, 6, 7, nuk e dim. Po mirë, po lojtarët e kombëtarës s'kanë atje që japin përgjegjësi, deklarat të tilla pa përgjegjësi, çfarë thua? Po Gashi mendon. Po pra kjo është gjendja skuad, si mendon? Po ka atje ato skuad trajner çfarë do thua? Sepse është optimist ai nuk e kritikojmë atë. Do ka prandaj themë institucion më për prandaj themë është mbjellur keq tani gjendja skuad. Ne do të dim vlerat tona,
Nuk them një gjë që është profesionale për mua. Ti lutem me një skuadër si Ukraina që është bazuar në dy ekipe që luajnë. Njërën ekipin në Champions League është skuadër elitare. Në finalen e Kupës Evropës një radhë vjet. Ka prej vitesh që luan aty dhe tjetra është Dinamo Kievit që përbën historinë e Ish-Bashkimit Sovjetik. Jo të futbollit ukrainës, po historinë. Atëherë ne kemi një skuadër e cila fillon nga njëri skaj e Europës në skajin tjetër. Dikush luan formacion, dikush nuk luan. Kështu që kjo është merit e trajnerit, e stafit, edhe për te Evropës. Po sigurisht edhe për te Evropës, është si ky djalë ky Gashi që jep deklarata të tilla. Kështu që është merit edhe merit shumë e madhe që ata kanë arritë deri këtu. Kurse për sa i përket lojës, un fola parimisht para pak minutash, praktikisht tash kjo nesh misore. Jam dakord kur thotë Tami që Zvicra ka luajtur keq, edhe Zvicra ka shumë kohë që luan keq. Edhe pse mos jetë drejtë trajnerit që të provojë, sepse ne nuk e dimë pa në gjuhë analizën e trajnerit, ne nuk e dimë me objektivin. Objektivin e gjykojmë baza sa që pa. Apo jo. Ai luajti që në fillim luajti presion dhe pressing parë. Që do të thotë vum vështirësi kundërshtarin, edhe pavarësisht se gaboi, domethënë morëm një gol. Te takimi miqësor nuk ka pas. Ai objektiv që zgjallin skuadrën ka pas. Detyrat e ka pas fjalë, ndoshta detyrat që ka dhënë. Kurse objektivin si e ka në Europë, ja nuk e ka. Jo, objektivi domethënë që po bëjmë lojë së mëse. Ta tentojmë, ta tentojmë fitoren me Zvicrën, ha? Ai e ka testu fitoren, domethënë mendim që ta luftoj fitoren me Zvicrën, po apo jo? Unë mendoj që duke më falë se të ndërpreve, duke njohë kundërshtarin, pra se e ka njekë. Takimet e Zvicrës, duke njohë kundërshtarin, ja përshtat me këta lojtarë, që edhe mu personalisht, mu më pëlqej ai grup lojtarësh që ishin në formacioni, që ishin në pjesën e parë. Dhe mu duk, zgjedhet më të mira De Blasit, edhe në eliminatore, që i ka shumë, ishte pra me të dy kratë që janë shumë të shpejtë, si nga Majda, nga Djata, me Lenjanin dhe Roshin, me dy mrojcat e krave që janë, pa vërshësi se Hysaj nuk ishte në ditë mira ditë, Hysaj dhe Agolli, që janë më të mirë që kemi në 23-she, ose lojtarët më të mirë shqiptarë në ata vende, dy të qendrës që ishte Cana me Mavren, mu duk një mleqe që u pushtate dhe komunove që u pushtate Zvicrës. Me afrimin e Sadikut, pra, në majtë e sulmit me Cikaleshin, se Cikaleshin nofta me një mrojtjet fort, si që është Franca, që edhe dalin dhe kontribojnë shumë për lojnë organizimin e lojës dhe daljet në sunë, me Cikaleshin mund të ketë ma favore, si e kemi njekë Cikaleshin eliminatore. A i ka pa punën e mes fushorit, punën e mrojësit, një gja që s'pun të bajnë Sadiku. A i me Sadiku ka menu edhe që i thatamin, ofta që të marë maksimumin me Zvicrën, me nënë, që të kemë pra Sadikun me te për lirë shumë për sunë, ashtu si që doli, si shënaj, doli dhe rast tjetër. Është mos i më rezultativ. Seri. Në çdo ndeshje ka shënuar. Ai ka dhënë goditjen me Katarin. Çdo ndeshje ka Seri, ai e ka menduar lojën sulmuese. Po të vesh fort. Edhe thash 45 minutën e parë. Vjen re informacionin që ka vu, ai ka vu dy lojtarë që luajnë këra. Pra dhe Rosi dhe Lenjani që janë lojtarë me tipar sulmuese. Po. Pra, më shtesin nga këra. Edhe ty dy mbrojnë. Edhe ty dy mbrojnë. Edhe ty dy mbrojnë. Edhe Sadikun pra. Ka vu tre lojtarë. Një playmaker, si është Kaqe, dy lojtarë që luftojnë shumë fort me fush. Me Abrashin, Kaqen edhe Gjaken. Kështu që ai, ndoshta ka testu një mendim vetëm që, ore, ta të luaj përfitore me Zvicrën, po apo jo? Më falë dhe një Kaqe që atë edhe mund mos luante, kishte 24 orë që kishte luajtur në Greqi, ndeshjen e play-off-it për Champions League. 4-5 vjen në variantin 4-3-3 qonde. Se s'dohet s'dohet ty në i fush që s'është e imja, por unë besoj që trajneri duhet të provojë skema sulmuese se ti mund të psosh gol. Po. Atëherë çfarë do bësh? Do rish mbrosh humbjen. Po. Do rish mbrosh humbjen minimale, do hidhesh në sulm. Atë bën. Që ai është aty është dashur të testojë edhe ndonjë skem sulmuese. Atë bën. Unë shikoj, unë kam parë ndeshjen, më ka impresionuar ndeshja jonë në Francë, që ishte miqësore, po s'ishte miqësore realisht, ajo ishte gjysmë zyrtare. Ne kemi terrorizuar. Ne kemi ai Cikalleshi, ai në intervistën me Lenjani, me mua përpara dy javësh tha nuk ka rëndësi fare ajo ndeshje miqësore. Po natyrisht tash mos ka rëndësi. Në planet që duhet bëjmë me Francën sot. Un kam parë një ekip as pak inferior, ata u tremën për rezultatet dhe na barazuan rastësisht, u dhoqën me mentalitet, me lojë, me gol, po thuçi deri në fund. Na barazoi Snyderlin aty ku ndeshja më e bukur. Me Keleda. Duhet të them se kemi pse me Francës, pavarësisht se ai thot ashtu. Për lojtarët, për ne që kemi luajtur futboll është shumë e rëndësishme, sepse ballafaqimi dy herë me një kundërshtar, atëherë
mua si futbolist... Do mos histori pozitive të inkurajon, nuk diskutohet. Unë kam qenë në Francë me Edin, edhe në pushim të lojës, aty në hollin e stadiumit, kena bëj një bisedë shkurdër me Liza Razu dhe Dezai. Edhe ata nuk e besoshin që skuadra shqiptare ose këtë niveli. Si nuk e besoshin? Po, më po pse Shevchenko tani? Mos harroni deklaratën. Jeni një realitet në futbollin evropian. Kaq. Shikoj, mos harroni besoshin. Tani bie keq jo vetë deklaratën. Kemi pasur Deschamps, edhe Clinton. Po shikaj tani deklaratën, u gajtë tani. Obama thosht Shqipëria ka arritur demokraci. Po do të ishme këmbë tokë më çon Deschamps. Na pashet kësaj ishta. Na kujtove telegramet e Enver Hoxhës shkrimin për 29 dollarë. Bazuar në dy neshjet që ka pasur me ne, ka bërë deklarata shumë interesante. Për shembull, kur Danimarka, trajneri i Danimarkës hodhi ca teori që Shqipëria nuk e meritonte, Deschamps ka thënë hapur, gazetarët mund ta verifikojnë, jo, Shqipëria e meritonte. Ka thënë Deschamps apo jo, pas neshjes, Shqipëria e meritonte. Ishte ekipi që e meritonte, sepse i kemi vënë në vështirësi të madhe ato dy neshje me Francën. Luan më mirë ka thënë se sa Danimarka, fjalë për fjalë. Kështu që ti kemi parasysh edhe këto se vërtet që nuk janë gjëra që ke cilat duhet bazohen me 100% fjalët që thot njëri apo tjetri, por kur vin nga një drejtim, nga një drejtim tjetër, kur vin nga disa drejtime, ndoshta nuk janë rastësi, ëh. Okej, okay, do të shikojmë një kronikë përgatitur nga gazetari ynë Jeton Selimi se si shkon skuadra përfaqësuese në kampionatin evropian. Ndeshjet miqësore, përgatitjet, kundërshtarët, Franca, Zvicra, Rumania, përgatitjet që po bëhen në Francë, çështjet që janë ngritur, sulmet terroriste, gjithçka tjetër që luhet për një kampionat evropian të vërtetë, mos harroni që Fair Play Euro 2016 do të jetë me ju që nga 10 qershori deri në 10 korik në çdo mbrëmje në orën 23 për t'ju përcjellë të gjitha detajet më interesante të një kampionati evropian të jashtëzakonshëm për shqiptarët. Shqipëria ka mbyllur fazën përgatitore në Austri, të vlefshme për Europianin që do të startoj këtë të premte në Francë, tek se janë akomoduar tashmë në Bretanjë, ku qezintet e Biazit janë servitur për disa ditë në Bad Waltersdorf, dërsa trajneri ka mundur të shohë nga afër gjendjen e lojtarëve, të përzjedhë 23 elementet që do të përfaqësojnë Shqipërinë, si dhe ka zhvilluar dy takime miqësore. Fillimisht ku qezintet testuan veten në miqësorën ndaj Katarit, ku arritën të fitonin me përmbysje 3-1, ndonse pësuan gol në sekondat e para të sfidës. Fill pas ti 90 minutëshi, Debiazi ka shpallur dhe lisën përfundimtare, duke lënë jashtë Europianit 4 emra. Berat Gjimshitin, Milot Rashicën, Amir Ramanin dhe Herolin Çalën. Momenti i largimit të tyre nga rezidenca kuqezi në Bad Waltersdorf ishte edhe momenti më pikëllues i këtyre ditve. Në konferencën pasardhëse për shtyp, Debiazi dha edhe motivin e zgjedhjeve të tij, ndërsa arsyen e përzgjedhjes së Veselit në vend të Gjimshitit e argumentoi me minutat e pakta në kampionat të mbrojtësit të Atalantës, ndryshe nga Veseli që ka luajtur në çdo takim. Por ky argumentim solli edhe nervozizëm gjatë konferencës së posaçme për shtyp, pasi Alban Mea mbeti jashtë listës së 27 emrave për faktin se nuk kishte luajtur më shumë se 13 minuta në eliminatore, ndërsa Mekoniasporin ishte lider absolut. Gjithsesi, grupi prej 23 lojtarësh u drejtua tendën në Bergamos, ndërsa 24 orë më pas zhvilloi miqësorën e fundit, testin general kundër Ukrainës. Nga sa ula të kuptohej, baza e formacionit që do të zbresë në fushë ndaj Zvicrës ditën e shtunë, do të jetë ai që u pa në pjesën e parë ndaj Ukrainës, ku kuqezin dominuan në fushë, ndonëse do shkuan nga gola aksidental. Dilema më e madhe i takonte sulmit, por pas ndeshjes me Katarin kur realizoi një super gol, Armando Sadiku dha një tjetër përgjigje ndaj ukrainasve, teksa shënoi golin e 5 më përfaqësuesen, të katërtin në 6 ndeshjet e fundit. Shifra të forta këto për sulmuesin Elbasanas, që me sa duket ka bindur dhe Biazin për t'i dhënë fanellën e titullarit. Mes fushës reparti më i populluar, ndërsa alternativat nuk mungojnë. Mbrojtja do të jetë katërshja e zakonshme tashmë. Hysaj, Canaj, Mavraj dhe Agolli do të jenë diga para e dritë Berishës, por në dy miqësorët e fundit, golat e psuar i kanë lënë shije të hidhur të gjithë opinionit sportiv. Një armë më shumë në Francë për Shqipërinë do të jenë dhe tifozët kuqezi, mbi 10.000 vetë të premte në Bergamo dhe një ushtri vërtet në Europian, teksa ndaj Francës, në datë 15 qershor, do të shpalosin dhe një flamur gigant, sigurisht edhe me lejen e autoriteteve vendore. Sa u takon rivalve tanë në grupin A të Euro 2016-ës, të gjithë kanë triumfuar në testet e tyre të fundit. Franca, që është dhe vendi organizator i turneut, kanë poshtur pastër Skocin 3-0. Giroud dhe Koscielny autorët e golave në një takim që zgjati vetëm 39 minuta. Zvicra ka fituar me vështirësi 2-1 ndaj Moldavisë, ndërsa si gjithmonë kanë qenë shqiptarët ata që i kanë udhëhequr drejt fitores, me golet e Berim Xhemaili dhe Admir Mehmetit.
Rumania ka shpartaluar 5-1 Gjeorgjinë në Bukuresht, në një takim të dominuar gjerë e gjatë, ndërsa shpërndarja e golave me 4 autor të ndryshëm tregon dhe njëherë se kuqezinë tanë duhet të japin më shumë se 100% në çdo takim, pasi të gjithë janë rival me eksperiencë të madhe në turne të niveleve të larta. Europiani 15 vjen më i dashur se kur për të gjithë tifozët shqiptar, pasi për herë të parë do të marr pjesë dhe kombëtarja jonë. Ndërsa dhe News 24 do të jetë pranë jush gjatë ditëve të tij, teksa emisioni Fair Play i moderatores Nikeleida Zeko do t'ju shoqërojë çdo mbrëmje të Europianit në orën 23, me kronika të çdo ndeshje dhe informacionet më të fundit nga kampi kuqezi e jo vetëm. Rikthehemi në studio, vazhdon diskutimi këtu për pritshmëritë që kemi për skuadrën përfaqësuese në Francë. Normalisht kërkojmë shumë, është e natyrshme. Dua të ndalemi pak tek diskutimi për Memushajin, për largimin e tij. Në fakt De Biasi kishte deklaruar që nuk do të largojë asnjë lojtar, por me sa duket presidenti i federatës e ka dhënë leje Memushajit për t'u larguar për në kampionatin ku ai aktivizohet për ndeshjet e play-offit. Si unë quaj Memushajin një nga lojtarët më të mirë, për mua është më e mirë që kemi aty organizatorin me skuqje më fantazisti që quhet. Kështu që ikja e tij në këtë moment vajte për të luajtur një ndeshje që është e rëndësishme për klubin, por që larg qoftë mund të ndodhë një dëmtim ose mund të jetë i papërqendruar, për mua është një moment i çuditshëm. Kështu që se kuptoi këtë logjikën që hyn, nëse është e vërtetë, pra që kemi lexuar gazetë që presidenti ka kërkuar një favor, i ka hyrë mik, domethënë që ta çojë 3-1, kom duhet jo shumë serioze dhe kjo është një kombëtare që ka pasur në seriozitetin e organizimit dhe menaxhimit armëve më të fortë. Në këtë moment, ky ishte si thua një mungesë serioziteti e evidentuar qartë, hapur dhe nuk e di, shpresoj që jo, po mund të krijojë pasoja sepse e përsëris janë dy ndeshje në play-off, ai ka bërë njërin, do shkojë të bëjë njërin, ka dhe një tjetër mbrapa, nuk besoj se do shkojnë të lënë edhe për tjetrën, por unë besoj që në këtë moment ne jemi të interesuar për kombëtarin, peskara mund të jetë e rëndësishme patjetër për Memushën ose për presidentin e federatës, por për ne nuk është, ne do donim që Memusha e tjetë aty dhe për mendimin tim të luaj, sepse është absolutisht, ma në atë mes fush, është një lojtar që duhet. Kështu që në këtë kontekst, nuk e di se në çfarë justifikimi, por natyrisht e përsëris nuk më duket se është shumë serioze si mënyrë menaxhimi lojtarësh. Në një kombëtare që po shkon që për herë të parë në historinë e vet të bëj, shpresojmë ne mrekullinë të vazhdojë edhe më tepër, por nëse dëgjon këtë, duket sikur janë dorëzuar paraprakisht për të thënë që shkoli bën ndeshjet e klubeve sepse ato mund të jenë më të rëndësishme dhe më interesante për ju. Jo, këto që thot tani do shoqërohen edhe me gjë tjetër, që në fakt Memushi është lojtari që ka patur ndoshta minuta më shumë të luetur në kampionatet e huaja se çdo futbollist tjetër, ka qenë prezent në çdo ndeshje të Serisë B. Së dyti do të thoshja, unë nuk habitem fare me këto, sepse po të shikojmë gjatë gjithë kësaj situate në këtë klim që është krijuar te kombëtarja është dhe deklaratat shpeshherë kontradiktore të veç De Biasit. Në kombëtare do vinë lojtarë që kanë luajtur më shumë, që kanë dhënë kontributin më të madh në gjatë eliminatorëve, në fakt mori lojtarë që s'kan luajtur asnjë minutë gjatë eliminatorëve, s'kan që të grumbulluar. Ke mendim ndryshe në lidhje me katër lojtarë që u larguan? Po, ja të po them. Kush? Po ja ti them, ai tha që në ekipin kombëtar do vinë lojtarë që kanë kontribuar më shumë për këtë skuadër që për ta çuar në Francë. Po. Në fakt nuk ndodhi ashtu, ka marrë lojtarë që s'kan qenë asnjë minutë as të grumbulluar gjatë eliminatorëve dhe që futbollistë që kanë luajtur, qoftë Gjimshiti, qoftë Kushtet Ramani edhe një tjetër. Së dyti, Rashica ishte një nga lojtarët që do marr lojtar tha, do marr lojtar tha që kanë luajtur minuta të tëra në kampionate, që kanë patur kanë luajtur ndeshje dhe minuta të tëra në që kanë formë të mirë. Në Europë, nuk pruri, në botë nuk pruri. As Berishën, as Hykën po marr, po as këta që ishin, paktën që kanë luajtur. Berisha nuk ka kontribuar në eliminatorë. Po, tha me minuta që kanë luajtur më shumë dhe që kanë rezultate. Nuk mori as ata. Dhe kjo klim së tretë. Edhe Rashica pra. I kishin të dyja krahat këta futbollistat, Ramani dhe Rashica, aktualisht janë futbollista stabël me skuadrat e tyre, të dalin në formacionet për disa herë, Ramani një herë, është 7 herë fitues të formacionit më të mirë. Po pra, dhe Rashica, por ajo që ishte, këta kanë qenë me ekipin e U21-shit dhe nuk kanë asnjë ndeshje me ekipin kombëtar për sa i përket anës së tij. Domethënë, janë lojtarë të ardhmes të ekipit kombëtar. Po vetë kujt është i të shkuarës? Flas të mora Ramani dhe Rashica. Po ne po flasim për faktin që ju flas. Mos me Ramani kur ke Veseli. Është i shkuarës apo i së ardhmes? Është Veseli po të them. Është i shkuarës apo të ardhmes?
Pra, prandaj jemi, un po të tregoj kontradiktën që ka në deklaratën që ka dhënë vetë Depiasi, kështu që s'më duket fare problem kjo. Shok, të gjithë trajnerët e kombëtarëve thonë që minutat janë të rëndësishme, do vinë lojtarët që kanë luajtur, pastaj gjithmonë detyrohen bëjnë zgjedhje, janë zgjedhjet e tij përgjegjësinë e madhe. Zgjedhje që ne nuk, unë nuk e besoj se janë gjëra shumë të rëndësishme. Ndoshta mund menaxhojmë më mirë, ndoshta. Por për 4-5 ditë kjo ishte mënyra më e mirë, po tema kryesore kombëtarës ishte lojtarët, nuk ishte normale. Kjo ndodhi në Francë, më përbet kryeministri, më fal, kryeministri i Francës hyn dhe ndërhyn për problemin e thirrjes lojtarëve në kombëtare. Lison, si është vetëm rasti Benzemas, ajo shkon për te futbollit. Po pse mos themi dhe në Kosovë fol që është racizëm nga katër futbollistë Kosovës ikën. Po prapra për Francë, po për francezën s'kemi frikë ne të themi që ka racizëm. Ato që thonë për Shqipërinë jo, ne jemi vendi. Po gjëra janë të ndërtimen që s'duhen të dëgjuar fare, po nuk ka rëndësi. Po jo, ata janë qytetarë normal. Që ka racizëm. Po pse ajo që ka kjo që ka? Po ne kemi kapitenin e skuadrës në Kosovë. Po çfarë si ka më nuk thash që është fenomen. Po nuk thash që fenomen. Si ajo përgjegjësi e trajnerit. Trajneri ka marrë përsipër. Ora ka ndërhyr president, kryeministri i Francës a tha, ndërhyri në çështjen e thirrjes lojtarëve. Tani pse habitemi që plasin shqiptarët? Kryeministri i Francës nuk është të marrë me seleksion lojtarë. Francës nuk është marrë. Tani qoftë lojtar, bështyn, flamurin e Francës, ai nuk ka vend në Francë, jo Franca është kjo. Me që po flasim, shikoj Franca është shumë e veçantë sepse Franca ka një problem. Ma, ju harroni që përpara disa vitesh Franca psoi një dështim katastrofik të paparë në futboll. I bën grevë lojtarët e kombëtares. Aty ka probleme të mëdha sociale dhe ndër etnike. Dhe ata e kanë menaxhuar siç e kanë menaxhuar për mënyrën tim, për mendimin tim në mënyrë të suksesshme sepse arritën shumë shpejt ta riformatojnë. Për sa lojtar francez. Po kjo është diçka krejt tjetër, nuk ka të bëjë fare. Nuk ka të bëjë fare. Ata në krye, duhet të pyetje. Duke qenë se një Francë, është pavend krahasim. Duke një Francën do ta them un krahasimin. Ma thuaj për sa lojtar bëhet në Francë problem formacioni që s'ka thirr Deschamps, Lere Benzema. Janë edhe tre futbollistë të tjerë. Që kërkuat vend? Po nuk ka. Po pra kjo është histori në gjithë botën që bëhet. Pse nuk shkoi ky, pse shkoi ky? Pse merrni keq vetëm Shqipërinë? Po pse vetëm Depiasi është ai? Po kush është një fjalë për Depiasi që mendon? Kush po sepse Depiasi është shonori Skauza në Shkopi. Po Depiasi jo sa mor ka vajtë në grup. Sepse Depiasi është trajner. Sepse Depiasi është trajner. Një medalje si dhan Josi. Do ta afati sekond. Sepse Depiasi, sepse Depiasi është trajneri që ka përgjegjësit, sepse Depiasi na solli deri këtu. Se Deschamps nuk e ka përgjegjësi. Dhe e treta për fat mirë, nuk është as shqiptari i Shkodrës, as shqiptari i Gjirokastrës, as shqiptari i Kosovës që të marrë me hatër këtë apo të marrë me hatër atë. Besoj që shikon të gjithë njësoj. Conte, Deschamps që u kryqëzua, në Angli u kryqëzua, në Austri, këta nuk kanë përgjegjësi, vetëm Depiasi paska si duhet të themi një fjalë kundra ne ose një mendim që kanë shqiptarët. Jo, mos thot njëri për të thënë asaj kundra, unë po përpiqem ta justifikoj. Unë them mendimin tim, nuk duhet të gjeni deklaratat e tua që janë kontradiktore, po të them. Për minutazhin e lojtarëve dhe për kontributin e lojtarëve. Po ta thash prash, nuk është kjo ndodh shpesh me trajnerët e ekipeve kombëtare. Jo ndodh sepse këtu reagimi është keq. Se është institucion. Ai kundështarët e tjerë. Folëm pak për Francën, ndoshta është mirë që të analizojmë pak edhe dy kundështarët e tjerë. Për Francën punë zgjedhjeve, se kjo ka për mendimin duhet kaloj me në formën e kësaj. Kjo është bër fakt tani dhe është. Ato janë zgjedhjet e trajnerit, trajneri është i plot fikishëm, vetëm ne shpresojmë që japi, ne shpresojmë që ato zgjedhje t'i japin të drejtë. Po tha prapë që un kam zgjedhur kombëtaren që më ka çuar në Evropë dhe ju do më zgjidhni mua kryeministrin se un do aty pastaj fillon edhe e teprom pak, e flas në kuadrin e batutës të, sepse Depiasi do të thotë jo vetëm ta tashin në Evropë, por kampionë Evropës na bëj nuk e bëjmë për kryeministrin e Shqipërisë. Në fakt ja kemi thënë neve për shkakun, unë kam thënë Engeleda ka bërë një lidhje në telefon kur po ktheheshin nga Elbasani pas fitores me Armeninë 2-1 mos gaboj dhe unë i thash mister kur do kandidosh për deputet. Në shaka. Po jo, në fakt, zakonisht në Shqipëri, populariteti i madh aty të qonë. Të zbresin, të hipin shpejt, po të zbresin më shpejt akoma. E vërtet, kjo është e vërtet. Jo, ma, marketingu që ka bërë. Gjoda kishë kupton për të që flasim ne për Depiasi. Ne s'po më brëjmë Depiasi, të brazim brëm vetën, ose dë dështoj vetë. Pikërisht. Ne po themi që të ekipi jonë kombëtar nuk ka racizëm, sepse ne kapitenin e skuadrës. Jo, racizëm, jo, kahinarizëm, thuj, më që është kjo racizëm? O sa shfare më burë racizëm? Po në hodhi Francën, a i në rëzë dhe zake me të bakë. O sa shfare racizëm më burë, ka pe gabim. Thanë në Kosovë, thanë. Sa shë unë më rëzë? Ka një, në të gjithë, në 100% të tyre që janë shprejo për zgjedhjet që ka brose për preashtime dhe atë kate që ka e qura, po jo,
Unë po them 97% kanë thënë që Xhimshiri ishte heqje e gabuar. Edhe ti ke thënë. Për tjerë, unë po, unë e them prapë që sepse unë mendoj që javën e kaluar që nuk ishin bërë publike emrat, kur kemi qenë në studio, ke thënë që Xhimshiri mësoi. Këta të dy mund të ikin, janë çuna tri, po nuk do të ikin prapë në kontratë, do jenë mbas 2 muajsh, do jenë kontratë do luajnë bile. Unë e kam thënë dhe përsëris në European pretendoja që të shpretendoja. Don kisha dëshirë që të shkon lojtar që e çuan kontar. Ishte pro asaj ditë. Ai Atalanta faktikisht ka pasur shumë lojtar që kanë dhënë kontribut në eliminatorë. Dhe kemi edhe një problem madh që e pam në këtë ndeshje që pam në Ukrainë, sepse ndoshta me Zvicrën do luajmë mbrojtja në mënyrë të shkëlqyer, edhe do jemi ne që themi si sot që apo mundim ne më. Apo jo? Dhe do të tërheqim të gjitha, por me Ukrainën pam që e gjithë mbrojtja ishte problematike. U dëmtua Cana, besoj e rekuperueshme, apo jo? Dhe ne skemë këluajmë kështu ti këtë Xhimshiti, ti këtë Rahmani, por mua paktën Xhimshiti jo ishte. Jo ti ke kanikur. Mira, ike ti është. Ja, këtu janë pamjet që kanikur. Është një problem që mund na duhet të them për merit, apo them për na duhet apo jo. Të pa tjetër se pastaj okay. Ka aty zgjidhje që vin tjerë të mbrapa, domos problemi. Mirë, përpara se të diskutojmë pak për Zvicrën dhe Rumaninë, dy kundërshtare, sepse për Francën folëm pak, shkojmë pak tek surpriza e tifozëve. Ka një element shumë interesant që besoj do të vihet në jetë në ndeshjen me Rumaninë, nuk e di a jam me sakt, një flamur me Francën, okay, në ndeshjen me Francën, është një flamur i gjatë që besoj do të hyjë në rekordin Guinness për shtrirjen e tij, do të kontribuojnë 500 persona për të hapur atë, nuk ku realizuat dot për shkak të përmasave të stadiumit në ndeshjen e parë të Shqipërisë me Zvicrën në kampionatin evropian. Dhe do të shpaloset në ndeshjen me Francën. Është ky momenti përgatitjes së flamurit, është duke u përgatitur në Kosovë, sigurisht nisma është e një kosovari, i cili ka dhënë idenë për shpalosjen e këtij flamuri dhe besoj do të bëjë një performancë të jashtëzakonshme pas asaj performancës së bukur që kemi bërë në Qemal Stafa me atë shpaloshen e flamurit përballë Danimarkës, ëh? Dhe në lidhje me këtë unë do them që se ne për atë shpaloshen me flamurit madh që me Danimarkën undi me Ukrainën kemi bërë një me Ukrainën ka qenë flamuri mbres lënës, ne kemi marrë gjob sepse ajo është ndaluar nga me rregullore dhe nuk e dinë do ta lejojnë këtë. Jo, kanë marrë leje dhe do të kosh marrë leje, jo është marrë leje në policia. Po nga policia kanë marrë leje. Do të jap UEFA leje. Do të jap delegati. UEFA sepse unë di që është ndaluar flamur i madh që mbulon është për çështje sigurie. Marr vesh lekët e bërë të paguaj kosovari, lekët e gjobës të paguaj federata. Bile mund të them, bile po jo sta lënë ata, nuk ka gjob aty se organizatori është edhe nuk ta lë ai. Megjithatë, unë do thoja këtë që është rast kështu, është jo, është interesant që në procesin në komisionin e disiplinës ku u diskutua çështja e flamurit ton të madh me Ukrainën, avokati jon pyeti po pse çat keq e ka flamuri, po sepse tha mund të ndizej, mund të digjej, i than edhe mund merrte zjarr dhe aty do kishte viktima, tha po kush është ai popull tha që është djegur nga flamuri vet. ka qen një avokat, një shqiptar i avokat në Austri, po shqiptar shumë i njohur. Meqense dhe këtë deklaratë solle një informacion të tillë shumë prekës, dua të shkojmë pak tek diskutimi për kundërshtarin Zvicrën. Dy javë më parë kam bërë një pyetje te Debjazit për këtë kundërshtar, më shumë çështje patriotike apo ndeshje futbolli. Dhe Debjazi tha, ta harrojmë atë të kaluarën ku më shumë flitej për rivalitet mes shqiptarësh. Sot duhet të jetë një ndeshje futbolli dhe nuk duhet të vlerësojmë faktin që përballë janë shqiptar ose jo. Jo, nuk ka lidhje fare. Ata ka frymë hap me një takim me eliminator që kishim ne me Zvicrën, që është para dy sezonesh. Para dy sezonesh dhe pjesa më e madhe e diskutimeve ka qenë ja po gjaka pse shënoi, ja po kështu nuk ka problem. Tu s'ka problem patriotik. Patriot jam aty kulos. Aja s'ka lidhe, dhe sot nuk është e frymë, nuk e një gjaj marë. Jo, është, ekziston frima që sot nuk e një gjaj, Zvicra duhet mundur sepse ka shqiptar në formacion. Jam dakord me Serin. Jo, është duhet jetë. Këto janë mua bedhe populiste, tu s'ka lidhe fare, dhe në lojtarë profesionist. Ata janë profesionist gjithas. Kanë zgjedhë me dëshirën e vetë. Ata, ma tjesha, qyri nga ka shnua dhe gola. Kanë zgjedhë me dëshirën e vetë të profesionist Zvicrën,
Edhe këtu nuk ka problem. Aty janë dy vëllezër që luajnë përballë njëri tjetrit, por në rastin konkret janë kundërshtar. Sot kishte edhe do ta shohësh që ato do të përballen njëri tjetrin si kundërshtar. Sot kishte një artikull në mediat angleze që thoshte ndeshja Shqipëri-Zvicër është e tëra për tu parë sepse do të kemi konfliktin xhaka-xhaka, sepse xhaka i Zvicrës ka shkuar është Arsenal. Afirmos për Arsenalin dhe është në është në vëmendjen e gjithë medias atje. Kjo ndeshja, kështu që unë do të thoja këtë për këtë ndeshje që për harojt gjithjat jam dakord me çfarë me çfarë me çfarë në përplasje në e Gjermanisë me Ganën dy vëllezër Boateng që luajnë me dy kombëtare të ndryshme. Absolutisht, po. Okej, jo në këtë nivel. Absolutisht, por ne Gana ka futboll të madh, Gjermania ka futboll të madh, ne tani po dalim futbollin e madh. Kjo që është dhe për këtë do thosha jam dakord me çfarë tha profesor Seri, por mos harojmë është një reklam e madhe e shqiptarëve dhe futbollit shqiptar, sepse gjithë kur transmetohet ajo ndeshje, gjithë komentet do të jenë që shikoj po luajnë ekipi shqiptar kundër pjesës më të madhe shqiptare nga ana tjetër. Pra, sepse ne i dim këto gjëra, po mos kujtoni se gjithë bota i duke folur për këtë ose gjithë Evropa. Kështu që do të jetë një moment i vënies në padësh, do të jetë shumë interesante, një marketing shumë pozitiv për futbollin. Nuk është një ndeshje e zakonshme, s'ka për të kurrë një ndeshje, pra qosa në fush janë kosovar nga të dy anët. Sot është një Kosovë është bërë klub në vete, ekip në vete, pra kombëtare në vete janë kosovarë nga dy anët. Shqiptarë nga Kosova. Mirë, kosovarë po them, shqiptarë nga Kosova po kosovarë, domthonë, pra janë dhe në këtë kontekst ka për të qenë gjithmonë një ndeshje mos. Ai ishte herën e parë, ishte në mediat e gjithë botës, do vazhdoi të jetë. Dhe kjo është një arsye më tepër për ta fituar këtë ndeshje ose për të qenë pozitiv në këtë ndeshje rezultativ. Kështu që nuk mund të jetë ndeshja as i Rumania, natyrisht me Francën që është organizatori, është po ashtu domosdoshmë shumë emocionante. Ndoshta këto në këtë lloj këtë ushtrimi mund ta kishte një përballje mes Kosovës dhe Shqipërisë. Është e veçantë sepse është e veçantë sepse po luajnë. Do të ishte një përballje që do të kishte shumë emocion brenda. A se ne të vllai kundër vllai apo pse ka Kosovës dhe Shqipërisë do të ishte ndryshe. Do të kishte shumë element emocional brenda, ndërsa me Zvicrën. Në dy kontratë, nëse do ishin dy klube, mund të ndodhi, po të që dy kombëtare në Evropë, njëra të ketë 11 shqiptare, tjetra të ketë 5, është një rast që nuk e di una mund të përsëritet ashpërsiu diku tjetër më. Është unike, jo pra. Pra, në këtë kontekst vëllezrit kanë ndodhur, ndërsa kjo që kanë dy gjermanit ose dy korean. Unë kam që është interesante, po nuk di kanë fare. Jo, shiko. 3 pikë ka ky takim, 3 pikë ka. Ose ose, është normal që futbolli do lidhë këta. Por ne që shikojmë futbollin edhe për komponentën emocionale, ne që shikojmë futbollin edhe për atë si thua komponentin jo futbollistik, jo sportiv, apo jo? Po ne i akuzojmë ata edhe për gjëra të tjera. Jo, nuk ka lidhje. Nuk kemi akuzuar. Nuk e akuzojmë. Për çdo gjë e kemi akuzuar. Atëra shqiptare si janë këtu. Nuk e akuzojmë ja. Shikoj mjetet kosovare, të lutem, shikoj mjetet kosovare. Po më normal. Si ka mundësi tha që Bajrami nuk dashka të vi me Kosovën? Si ka mundësi që Bajrami thotë që do shënoj edhe do gëzoj por çoj gol? Po ne jemi media vetëm, ne po flasim edhe si do analizojmë çfarë media do burrë si. Kjo është problem. Kjo s'ka kuptim tash. Unë po them atë që mendoj. Aktivitetin e Andrës 17-ës që u zhvillu në Wales, ne ishim përballë Zvicrës prapë. Edhe për fatin ton, unë isha atë prezent, Zvicra kishte nga 18 lojtarë të federuar, kishte rreth 11 vetë kishte shqiptar. Kështu që për pjesën praktike, po, sigurisht, që edhe babëllarët aty ishin në tribunë me ne, edhe ishin kundërshtarë me ne. Kështu që unë po flas për pjesën teknike dhe profesionale, është të kaluar sepse edhe xhaka junior, edhe xhaka më i madh duan me fitu. Pjesa tjetër që çfarë shkruan media dhe tifozët është emocion. Jo, kjo ndeshje ka një gjë të thjeshtë. Ne nuk mendojmë që qendra e tyre me Zvicrën e ka ulur përqendrimin e tyre. Jo, jo, po është interesante si situatë po. Flasim shqip, sikur kjo të ishte ndeshja tretë. Pra ndeshja ku bëhen llogari. Pse ka rëndësi që është e para ose si s'ka rëndësi, sepse në ndeshjen e tretë mund të bëhen llogari dikujt, mund mos e interesoj më rezultati. Po në ndeshjen e tretë, ndeshjen e parë u intereson të gjithëve. Po që ta them shqipe tolerojnë njëri tjetrin. Okej, dalim tek Rumania, ty do të thuash që jo, nëse ndeshja me Zvicrën do të ishte ndeshja e tretë, ta garantoj që ky faktor i shqiptar do të kishim tolerim nga ana e tyre në raport me ne. Po puna e shqiptarit nuk ka bërë mirë për tani. Po do të bëhen si ekeleta ka një shqiptar si tifoz. Zoti nëse do të ishte ndeshja e tretë. Sepse neve kur apo me mendojmë na kritikojnë.
Suedia dhe Danimarka kanë bërë kompromis edhe nxorën një lojë. Po ç'a, jo, po jo, jo, po is po ç'o do bëj? Unë kam unë kam në kënd vështrimin shqiptar. Megjithatë, megjithatë kjo nuk do të ishte ndeshje. A jemi në një skuadër që mund të bëjmë kompromise? Po ti ishte në ndeshja e tretë, po kemi ne. Jo, më jo, Engjëleda, unë po them thjesht, po ti ishte ndeshja e tretë me Zvicrën, për faktin që atje ka po luhet midis shqiptarësh, aty me siguri do të kishte tolerim, nëse dikush nuk do kishte interes. Tani Tani, ka mundësi më edhi, sepse 3 pikë të mbaroj. 3 pikë. Po mirë, po nëse do kishte interes. Grup, më po nëse do kishte interes. Si s'ka interes? Po mirë, po të kishte interes. 0-0 të dyja. Po mirë, po kishte 3 pikë den ose dhe 4 pikë. Po ti ishte ndeshja e tretë po mos kishte interes. Në momentin që është ndeshja e tretë ka interes. 3 pikë të para rrezik janë. Në momentin që ka interes dhe është ndeshja e tretë është njësoj sikur të ishte ndeshja e parë, jam dakord, nuk ka asnjë problem. Por kjo prap nuk mund të jetë ndeshje pavarësisht to që argumenton Dyli edhe profesor Sej, që me cilët jam dakord. Prap nuk do të jetë ndeshje normale sepse ose si ndeshjet e tjera, sepse do të imponohet tension nga tifozët. Të jeni sigurt, unë kam përvojën e ndeshjes parë që ne kemi luajtur në Zvicër, kundër Zvicrës, e kemi humbur 2-0. Ka qenë gjysma e stadiumit. Jo, atëre nuk është ndryshe. Shiko, në disa aspekte është ndryshe, në disa aspekte është njësoj. Ka qenë gjysma e stadiumit me shqiptar, gjysma e stadiumit me zviceran. Ndeshja kaloi perfekt, por ata na mundën. Dhe ka qenë një ndeshje me thënë të drejtën. Në këtë stadium do të ketë më shumë shqiptarë. Dakor. Ka qenë një ndeshje shumë e tensionuar ku shqiptarët ne pra edhe ju ofenduam. Dhe ajo ishte më tepër se sa probleme personale me ta, ishte më tepër një taktike jona për t'i tensionuar. Por ata kishin, në atë kohë kanë pasur një trajner të madh dhe sipas mendimit tim e kishte përgatitur ndeshjen në mënyrë perfekte nga pamja psikologjike, ata nuk ishin afektuar fare edhe nga artileria jone rënd para ndeshjes, edhe nga presioni që i bën para ndeshjes pas ndeshjes. Por që kjo ndeshje prap do të ketë, është nuk do të jetë ndoshta si herën e parë, por prap do të ketë situata të tilla ku ne do t'i ngacmojmë ata. Por unë do thosha që ne nuk do ta shohim, nuk është situata si 3 vjet, 4 vjet përpara. Ne jemi shumë më të fortë se atëherë, ata nuk janë aq të fortë sa që ishin atëherë. Kjo është okay. Ne kemi një problem që atëherë nuk e lë pa përmendur. Çndroi pak te Rumania. Po ja do përmend një element thoj se këta folën të gjithë specialistët e para. Çka kur del thotë Taulant Xhaka, që pavarësisht se Graniti është lojtar profesionist e gjitha, por ai do këndoj hymnin shqiptar me zëmër. Kjo tregon që atje ka emocione, që atje ka problemet e futbollistëve shqiptar. Unë do të kujtoja vetëm të deklaratë Taulant Xhakës për ta kuptuar që nuk është e ajo që let pesha emocioni apo edhe ato që do të ndihmë futbollistët shqiptar. Po duhet sigurisht të më thotë Valo Berami sepse ishte tani ta vazhdojmë për konsum, ëh, këta janë gjëra për konsum. Si për konsum? Po tani të gjitha kur duam konsum, kur duam themi thon baktaçin në Kosovë, si thonë shqiptar normal, kur duam themi se asorieze, kur do këto stuhen në studio se janë kështu. Tani kur del ajo jep në media që thot po Graniti është dhe shqiptar, tash do themi ne që është konsum. Po shqiptar mo zotrin. Ndjen më shumë, po pra ndjen më shumë nëse ndjen në loj Graniti. Po të fali dy gola. Pse thua që na fali dy gola? Ja ai Granit Xhaka s'bëri dy gola. Dy gola s'bëri. Dim gaba që i ka parë. Nuk e pres. Ne po themi çka ka ndodhur, ti thua çfarë duhesh bër. Po është shqiptar, pra më shumë bëri atë, bëri se urrëzua 2 metra, bëri s'bëri golin më vetëm për veten e portës. Fitoria ishte siguruar. Bëri Shaqiri dhe Berami. Po mirë, Shaqiri e bëri, po ai se bëri. Ne po themi që atje pjesa shqiptare është brenda tyre, mos ka gjysmë tjetër. Po nuk ka dyshim që mbaj gjysmë tjetër. Po nuk ka dyshim, më ata do. Po dolim këtu që ata do luajnë me Shqipërinë, bile ndoshta më fort se me të tjerët, sepse është janë të paraqyjuar për atë, kjo nuk diskutohet, por nuk e vë njëri në dyshim. Po se çfarë do të bëj Zvicra, mo Granit Xhaka është me Arsenalin, çfarë do të bëj Granit Zvicra, çfarë do të bëj Shaqirit me nuk i bëri gjë, hoqi shitë kapiteni. Po le të heq punë madhe, hoqi vlerën e kartonit i urit. Me gjimshitit i shkoi 2.5 milion euro. Më fal, lojtari me kuotë më të madhe te Zvicra, e ka hequr atij e ka dhënë lekshtenjet atij Juves. Po normale fal. Po pra, po është Zvicra. Tani vërtet ai luan me Juve. Po ti do të jesh dakord. Po tani shaqi, po është Zvicra mo Dembaba den, normale fare është zgjedhja që ka bër ai. Është lider i flamurit. Gjithmonë skuadra ka një lider, kombi ka një, siç ke flamurin. Okej, okay, Dembaba den nga Zyri. Po po lu me Arsenalin, ai po lu me Juventusin më burr. Mori titull vaji atje dhe s'ka të marr titullin shqirit në kampionit. Po pse Shaqiri ka qenë ke Partizani? Po çfarë si titull mora ai më kampion italianis?
Shkoj gjysmëfinalet të Kupës Kampione. Po ai ka qenë ke Bayern Munich dhe ke. Ti kur flet për Partizanin, kur flas për Partizanin, nuk flas njësoj si për Skënderbeun. Vjen ke ata që mund. Ne lëri këto tani sipas kemi emocione se çka ata. Flasim për Romanin, as Romania skuadra ku ne duhet të pretendojmë më shumë në kundërshtarët që kemi në kampionat evropian apo është thjesht një filozofi që ndoshta është shkruar në kokën e tifozëve që ndoshta ato 3 pikët që ndrojmë mund të marrim me Romanin apo është thjesht hipotezë. Absolutisht hipotezë. Për syve se edhe Rumania... Kështarët e tjere për shumë Francën dhe Zvicërën që konsiderojnë si koka grupi, mbetet vetëm Rumania ku mund të besojnë. Kemi bilancë më keqë me Rumaninë se me Francën. Jo, këtë e di. Absolutisht, jo. Këtë i di duatë në nëzjerë. Edhe Rumania është... Se për gjithmonë avokatin e djallit për nëzjerë pjesë në tjetër. Edhe Rumania është një nga skuadrat me traditë europiane, ka marrë pjesë kampionatet botërore, europiane, ka pas lojtarë që i përkasin elitës futbollit botëror. Edhe sigurisht që ajo është në çdo event është pjesëmarrëse. Është skuadër nivelit të lartë, ka produkt lojtarësh të nivelit të lartë. Por në perceptimin shqiptar, ose më shumë e tifozërisë shqiptare, tendenca është... Jo, duke parë kundërshtarët e tjerë, më tepër i referohem. Po, dashi, duke parë Francën, Zvicrën, Rumaninë, okej, ideja normalisht të shkon që tek Rumania mund të kemi besim që mund të marim do një pikë. Po ta gjejmë në një moment... Po të shinë në qofë se ne do të mendojmë... Pavarësisht se Tami thotë... Me dëshirë apo me parametra objektiv? Me parametra, po themon. Pra ne po them që kjo është dëshirë. Cili parametër e kemi më të mirë se ata ne që do ta marrim? Se tashi unë e përsëris prapë se kanë ti. Jo, më keq kuptove tani, më keq kuptove. Ju thash nëse ne do të synonim tani edhe për traditë. Po përball këta tre kundërshtar. Unë kam përshtypjen, kam përshtypjen që ne e kemi më kollaj me Zvicrën, sepse teorikisht ne punuam shqiptarin me shqiptarin, edhe ku luajmë shqiptarin me shqiptarin, gjitha unë mendoj që është ndeshja e parë mund të mos jenë gjithë fokus, nëse jemi të fokusuar ne. Është një mendim. Po jo se e kemi detyrë, më duket se e kemi. Një mendim tjetër thotë që mund të marrim pikë me Francën, duke qenë se e kaluar ajo në shpozitivën e përballje. Një mendim tjetër thotë që mund të marrim me Rumaninë. Meqense ne folim për dy kundërshtar, dua të thëj edhe një mendim për Rumaninë. Si rivali yni? Ju mendimi im, po them që nuk them absolutisht ti imponohet, është një nga ato mendimet e tjera që thonë ju. Domethënë është ky që unë them që më duket se do ishte ose le të them që do e ndroja, nëse do të më thoshin me kë do pikën apo pikët, i do me Zvicrën, i do me Rumaninë apo do me Francën, do preferoja të merja me Zvicrën. Kaq, dëshira është të marrësh me Zvicrën, sepse në fund fundi është edhe më do jetë më evidentuar, do jetë një ndeshje që siç u bë para do shihet nga gjithë. Po që do marrin 3 pikë, po që do marrin një Brazil, do ke 3 Brazil, ke 3 ndeshje zgjidhni Brazil. Pikë më të lavdishme do të ishin me Francën, sepse atëherë do të bëheshin, do të bëj bujë dhe do të. Mirë, shikoj, don pika është e lavdishme njësoj tani. Un them që Zvicra, sepse edhe shqiptarët e Zvicrës do e ndjenin shumë më tepër kënaqësinë e asaj pike se sa shqiptarët në Francë apo. Shikoj, ndeshja e parë ka gjithmonë ndeshja e parë. Un mendoj që probabiliteti që për shembull dali Brazili në ndeshja e parë nuk është i vogël, sepse ndeshjet e parë janë gjithmonë ndeshje problematike, sidomos janë ndeshje hapse, janë ndeshje që ekipet ruhen, sepse e rëndësishme është mos humbësh ndeshjen e parë, edhe kjo si mentalitet, sepse pastaj dëmtohesh rënd. Kështu që shanset vi prapë ajo që shanset janë. Kurse për sa i përket asaj pyetjes që bëri Enkelejda në fillim për trajnerin, natyrisht që trajneri në tension. Natyrisht që trajneri është në tension. Pse? Sepse vërtet është një arritje e madhe, po askush nuk kënaqet vetëm me këtë. Të gjithë do shikojmë se si do shkojmë këtej, se si do shkojmë te tutje. Dhe mos harroni që i ka të dyja opsionet. Ka opsionin e një pjesëmarrje dinjitoze edhe duke u eliminuar, duke mos kaluar pranë në grup, që do të jetë shumë mirë, po ka dhe opsionin e një paraqitje të dobët pastaj, që do harrohen shumë nga ato gjërat që bëm. Ti jeni të sigurt që do harrohen. Shumë nga arritjet do harrohen, do flasim vetëm për dështimet. Kështu që domethënë duke humbur edhe duke mos luajtur mirë. Kështu që unë mendoj që trajneri është përpara intencionit të madh në këtë lidhje, edhe përpara një përgjegjësie shumë të madhe. Dhe ai e ndjen, duke qenë të shumë mediatik ai e ndjen. Është siç e njoh unë, ai është një personazh në ndeshje zyrtare. Ky është trajneri huaj që ka marr pikë sa Brigël, më pak se të gjithë tjerët. Nuk ka marrë për biçë. Nëse do dalim me këtu do harroj. Jo, po të kujtoj një gjë që ky trajneri po të them, në Shqipëri ka marrë një ndeshje. Një pikë, se në eliminatore ka marrë sa Brigelli dhe të tjerët. Bari shkojnë më lartë, Pushe shkojnë më lartë se kjo. Hiq 3 pikë të kasit, kjo 10 ka marrë. 11. Kështu që nuk si trajnera e ka, po trajner kartoni ka vajtë në qjela të qka e në regullu, shaj kartoni 4 milion tani. E di, a i të ashti merë pjesë në Europian.
nuk do të diskutohet më për atë çka bëni. Do të diskutohet për këtë që do bëni. Po, pa këtë po themi, jemi në imendje. Po jo vetëm ai, po edhe skuadra është nën presion. Edhe skuadra është. Si individualët, si individualisht edhe si skuadra, si grup. Do të ketë presion. Paraqitja dhe performanca kombëtares do jep në 3-4 kategori. Do jep një sukses që ne do urojmë të gjithë, do të jetë mund mos dalja që ta heti, por mund të jetë katastrofë. E di çfarë mendoja kur mbaruan eliminatorët, fare sepse tani çdo gjë pritet sepse që puna kur mbaruan eliminatorët si është puna e çdo drejtim mund të shkojë. E natyrës njerëzore që nuk ngopet kur mbaruan eliminatorët që dolëm shkuan europian, gjithë thamë ky ishte suksesi, kjo ishte arritje. Tash skaren si se çan do. Tash filluam gradualisht, tash po edhe filluam pretendimet do kalojmë grupin. Po Reksi vjen. Jo, kash është për mua është gabim. E kam thënë dhe përsëris sa herë që të mundu të them, është gabim. Në momentin që mundesh, është gabim. Edhe ti tifozët thonë tani, po si ka mundësi thonë që u mundëm thotë. Është gabim. Po dal me se po lumë sepse në ata ne kemi. Si ka mundësi edhe? E para punës janë këta 24 që janë aty, 23 dhe ju garantoj që kam edhe një 10-15 tjerë që janë më të mirë se ne që nuk janë europian. Që nuk janë më të mirë se ne, don edhe për arsye që lidhen me asnjë, për arsye që lidhen me kushtet, ne jemi dhe nuk janë tjerë. Tash të shkosh të thua që unë do ta marr patjetër një pikë. Unë jam dakord që ne nuk duhet bëjmë figurën e gabimit që bëri mbrojtja me Ukrainën, por nëse luan në mënyrë dinjitoze dhe u mbet më burse ti je ekipi më i kuotuar negativisht për tumur, ti sa e ke raportin, ti me Zvicrën je 70-30 të mundon, 70 fiton Zvicra, 30 fiton me Francën je 90-10 përpara, me Rumaninë mund të jesh 60-40, por me asnjë ekip nuk je aty ti. Me Rumaninë ke më vështirë. Po mirë, po them, hajmë se jo emri, kjo thamë se Rumun janë etj etj, se ne këto e marrim, ne e kemi marrë. Po asnjë nuk je 50-50. Me asnjë nuk je 50-50. Lojës, nga mënyra e lojës, nga tradita, nga dhe që ti vëm, që ti vëm një kështu, ju shikoni se sa e kemi kuotën, ne kemi 1300 e kemi për dalë kampion. Më tulti demi apo jo? Po sërtaj, unë jam dëgjuar. 500 e kemi. Kush është poshtë nesh? Ka ndonjë me 501? Kaq. Ju është para nesh. Jo, më jo, s'mund të jetë kështu. As Islanda, as Wales. Edi pse ka, edi pse ka rrisë inferior, sepse ndaj nesh, sepse përvoja lojtarët që kanë. Shiko, edi pse ka rrisë. Kuotat e basteve janë treguesi më objektiv i pozicionit ton. Dëshia e shqiptarëve mund të kenë gjithë për të bërë namin. Por aty gjykohet se është realizuar. Por shpesh gënjeshtror. Po edhe gënjeshtror. Shiko, ka edhe një gjë. Unë them para Edi ta thash, ka një analist para prake që bëhet një faktor objektiv. Pastaj kuotat e bastereve për kampionatin sa po mbaroi në Angli në fillim të kampionatit për Leicester. Ishin ato që ishin. Me u me 100 vitet e fundit ti dhe shikoj se kanë dalë. Po pse mos jetë ky viti 100? E di pse ka të vështirë. E di pse është e vështirë ka një risk ndeshja me Rumaninë, se ne harrojmë dhe dy kushtet që këta që kanë qenë lojtarë din shumë mirë, edhe tani bashkë. Nëse ne humbasim apo mos marrim pikë dy ndeshjet e para, me çfarë morali shkon skuadra jo? Po lodhja do ketë, se janë tre ndeshje në 9 pikë, janë dhe në 9 ditë janë të prushojmë, jo të luajmë. Po, pra, si, të të rafë Zvicra, të rafë Franca, do shkosh të lush me Rumaninë, me morale. Po pëse kundë është arë? Dej që parë te që mund shkojmë dhe me një pikë dhe me 2 pikë. Ore, nuk e kemi provuar, më falë. Nuk e kemi provuar në njerë të loj performanse në një eveniment ka i të marë. Po, jo mund të moralishme? Mund të marim 2 umbje, mund të marim 3 pikë me Rumaninë. Se nuk i dihet se është futboll, më burr. Është futboll. Morali shkohet në çfarë shkon. Se ne nuk e kemi parë në jetë eksperiencë. Nuk e dim sa na vlen lëkura në kuptimin figurativ për të bërë në çdo 3 ditë një ndeshje futbolli. Nuk e dish si të shkon. Nuk thash fare këto që thua ti, thash. Kush? Është ndeshje e tretë. Në 9 ditë 3 ndeshje. Po nëse shkojmë me 2 humbje, shkojmë me moral 0. Mund të jetë edhe kundërshtari me 2 humbje dhe me moral 0. Dhe ndeshja mund të ketë rëndësi për kualifikim matematik. Ne po themi për veten tonë. Ne po themi për veten tonë, për skuadrën tonë si mund të shkojmë. Kurse nëse rref dhe i merr barazim. Jo, ne jemi mishërimi i parimit olimpik e rëndësishme është marrësh pjesë. Ne kemi marrë pjesën europian, ky është suksesi ynë. Tashi, nëse bëjmë figurë dinjitoze edhe luajmë mirë
edhe nëse mundemi, po këtë, kjo është mënyra se do të themi këtu e tifozëve, okay, të marrësh pjesë, të marrësh pjesë në diskutimin ton edhe të një tifoz. Jo, mos e ke mbaruar, jo historia. Duhet të lexoj një koment. Jo, historia, ndëti në fund të natës. Sa do të vazhdojmë në Zvicër, Brazil, Rumaninë. Po vazhdojmë me diskutimin. Po në këtë se bën. Një ndjekës e emisionit nga Gjermania, përshëndetje, ju uroj shumë për emisionin Fair Play, ju ndjekim nga Gjermania. Desha të jepja një mendim, a do të ishte më mirë që në formacionin si qendër mbrojtësa të luanin Mavraj dhe Ajeti, duke parë që Cana nuk ka minuta në këmbë dhe sa kanë këta të dy me përfaqësuesen, besoj nga ana teknike mund të përgjigjet profesor Seri kësaj pyetjeje. Unë kam menduar me kohë zëvendësimi i Canës me noshën në Europian do të jetë i domosdoshëm. Ose mund të kështë me fjalë shokun direkt që Cana i menosha që mos ta fillote nga një maqër, ka menu në Europian. Duke pa këtë takimin... Mund ishte kjo alternativë që thot tifozi? Alternativa ati ishte e sakt me nëjë vetë... Se alternativë tjetër, se ai, do, Ankeleda, aji është alternativë. Aji jese... është e sakt që aji ka lujtë të gjithë neshjet e fundit, ka lujtë në fazën e dytë me Frosinon, edhe ka kënë litar me rendiment në të skuadrë, po pak në të them drejtën e takimin e fundit me Ukrainën u zhgënjeva te ky rast i golit dytë. Ishte një përplasje në mesin e fushës e Ajetit që as faul, as mori topin, vetë për vetë qëndroi në mesin e fushës ose te ky rast i golit me kokë. Golit me kokë, ai është larg shumë sulmuesit. Pra me banë që Canët pak të njështë në pjesën e parë ishte me sapë. Tani, një video që sa po tani, që sa po jo ka për këtë rast, po, unë do të mbështesë edhe idenë së erë që rasti i Canës është çik specifik, sepse ai është kapiteni i skuadrës, është leadership i skuadrës, rreth tij nuk ka rëndësi forma, grumullon, menaxhon dhe administron gjithë interesat e grupit, sepse është lideri. Edhe është e vështirë të zëvendësohet në moment është promovuar, si, është promovuar si ky që jemi ne tani. Por që ajo që e mbështet Canën si lojtar i formacionit është ajo që edhe Ajeti, ai që Seri thot me drejtë që pjesën e dytë nuk është e shkëlqejo. Atëherë forma jon nuk është individual, është grup. Nëse ne luajmë grup, aty është suksesi jon. Nëse ne do të mbështetemi në cilësitë e individëve, atëherë do të bëjmë fjerë. Në atë grup Cana ishte i dytë. Kur vinte Cana, në grup Cana ishte lider. Nga Galatasaray, nga Paris Saint-Germain, të tjerët vinin nga Bundesliga 2. Apo, ku Cana ishte Cana, jemi dakord, është normale kjo gjë. Ndjekim një video ku kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, ka vizituar skuadrën tonë përfaqësuese ditën e sotme. Jo, nuk është video nga ato që mendohet që do dalin të përgjimeve. Është video e hapur, është video publike. Kryeministri ka shkuar pranë skuadrës tonë përfaqësuese në Itali për t'i inkurajuar përpara eventit kampionatit evropian të futbollit që do të nisi ditën e premte. Ja, këto janë momentet. Sigurisht videoja është marrë nga faqja zyrtare e Federatës Shqiptare të Futbollit, është një video që është në fakt është hedhur në këto çaste dhe besoj duhet jetë edhe hera e parë që publikohet në media. Shikojmë që në tavolinë me kryeministin ndodhet edhe presidenti i Federatës Shqiptare zoti Armand Duka, trajneri i kombëtares Gjani De Biazi, deputeti Bashkim Fino, nuk e pash Lorik Canën që shkoi e takoi, nuk e vura re se kush ishin personat e tjerë. Ishte bulku. Ai është Hajmalia kombëtares. Me sa duket po konsumojnë një kafe dhe po diskutojnë rreth çështjeve që lidhen me skuadrën përfaqësuese, pritshmërive, gjendjes emocionale. Besoj kryeministri do takojë nga afër edhe skuadrën, ja ky është momenti që ka takuar Ervin Bulkun. Unë mendoj që nga pikpamja psikologjike, po shikonin edhe ndeshjen Peskara Trapani ku luante edhe me Mushaj dhe si duket që jep kryeministin këto momente është e domosdoshme, është një vlerë e shtuar për ekipin tonë kombëtar, për arsye se është e nevojshme, sidomos edhe mas goditës që morëm me Ukrainën, jemi në prag startimit të kampionatit evropian, ndeshjes parë, kështu që është pozitive. Skuadra jonë ka nevojë edhe për mbështetjen e kryeministit.
Patjetër. Dua të shkojmë pak te një fakt interesant, megjithëse po flasim për europianin, folëm për pritshmëritë e skuadrës tonë, mënyrën se si do shkojmë, si mund të luajmë atje, si janë kundërshtarët përball nesh, çfarë objektivash kemi për për në finalet e Francës, por dua të flasim pak për organizimin e kampionatit europian në Francë dhe një nga pikat më delikate kanë qenë sulme terroriste dhe si duket ato vazhdojnë të jenë një këmbanë vogël alarmi për sigurinë dhe mbarvajtjen normale të këtij aktiviteti. Prodani, po nis me ju. Natyrisht që nëse keni informacion për te. Jo, nuk është se kam informacion ato çfarë thonë është publike që ka pasur kërcënime, por unë nuk e besoj se do të ato në shumë edhe në evente të tjera në kohët e fundit pas daljes në skenë të rrezikut terrorist ka pasur kërcënime, po Unë besoj që angazhimi është total dhe profesionalizmi i atyre i policisë franceze, i shtetit francez dhe atyre shteteve tjera të angazhuara atje do të bëjë që të mos ndodhi asnjë gjë. Megjithatë, është diçka e keqe që bëhen kërcënime të tilla dhe se edhe vetë masat që do të merren do ta shikoni do të jenë ekstreme. Jo, nuk është fjala vetëm për shëmtojnë pak pamjen. Nuk është fjala vetëm për brenda stadiumeve. Po pikërisht, pra, gjithçka. Nëse do të jetë 250.000 anglez. Gjithçka. Shikoj, në Paris është kur ndodh në finale të grumbulluara si puna kësaj, nuk bëhet festa vetëm stadiume, fest zhvillohet në të gjithë vendin, në gjithë ato qytete që bëhen finale. Kjo është gjëja më kur bile e këtyre lloj eventeve. Kështu që vetë prania e shtuar e policisë e ushtrisë që do të ketë atje do t'i japi një çik një ton pak të tensionuar dhe negativ, po gjithsesi shpresojmë që unë jam i sigurt, xhanum, po që çdo ndodhi asnjë gjë, por gjithsesi le të mbajmë gishtat e kryqëzuar sepse do të ishte një shëmti, do të ishte një sot është qelluar një autobus me turista çek në Francë. Ku? Në Francë. Po këto janë, nuk, unë jam i bindur që siguria do jetë maksimale edhe jep ajo jep edhe mesazhe shumë të mira, qoftë për paqen, qoftë për sigurinë, qoftë për Europën, janë edhe 5 policë tonë. Janë dhe 5 policë shqiptarë. Shumë pak interesant. Ne shpresojmë që mos të ketë asnjë incident, çdo gjë të shkojë mbar për një shtet si Franca që do të organizojë një kampionat evropian. Besoj pastaj më tej këto evente do organizohen në rang qytetesh, jo më në rang shtetesh. Ky është kampionati i fundit me grumbullim. Fundit që bëhet me grumbullim në një shtet. Mirë, përfundon, besoj do të përfundojë me sukses. Do të ndalemi këtu nga futbolli për të ndalur tek një informacion i kohëve të fundit, më saktë në dy informacione. I pari është për ndarjen nga jeta të boksierit, kampion të peshave të rënda Muhammed Ali, një le themi një ikon e sportit në rang botror. Ndarja e tij nga jeta vjen si një lajm i hidhur për të gjithë botën e sportit, jo vetëm të boksit, por mbar botën e sportit në të gjithë botën që e vlerësonin jo vetëm për vlerat e tij si sportist, por për mesazhet që ai përcillte nëpërmjet ndeshjeve, nëpërmjet sportit të boksit, që edhe pse një sport i dhunshëm, a i për cilë të mesajet i arzakonshme shyti. Dhe kuptohet që... Si, jo pa qëllime bëra pjesë të një kujtese. Jo, mbajt si sportisti matre, kampion botë, dhe mbajt mund veçanërish për mesajet e ti jo vetëm sportive, refuzimi për të shkuar në Vietnam, lufta, po mesajet tjera që kanë bëjnë me këthimin në musliman dhe element tjerë të jetës ti, kanë të reguar që është një kombinim. Dhe temi i suksesshëm i sportit me mesazhet edhe politike, pse jo politike, apo sociale, apo domosdoshmë kulturore. Kështu që është ajo që ne shpesh e fshehim, por që në të vërtetë nuk mund të shihet dhe nuk mund të anashkalohet. Sporti është një mjet shumë efikas i transmetimit të mesazheve, është një mjet që kur e përdorësh siç duhet, i shton vlerat e sportit, po i shton vlerat e shoqërisë. Dhe fakti që sot nderohet dhe ato që kemi dëgjuar këto ditë që mbas vdekjes ti, mesajt që janë dhënë, përgjithsisht kanë qenë gjithë drejtuara në aspektin social apo le të themi demokratik të jetës dhe të mesajëve tia se sa në pjesën sportive që dhe jo ka qenë e jashtëzakonshme dhe në fundit është edhe në kuptimin e sportit në përgjithsi e qenjes tonë pjesë sportit është natyrisht sa një vimbje, por edhe një krenari që sporti arrin t'i japi këto lloj mesazhesh,
shumë të rëndësishme, më tepër se ndoshta edhe fusha të tjera apo njerëz të rëndësishëm në fusha të tjera. Natyrisht don një jetë e çuditshme, e lidhur dhe në për shumë fije të ndryshme që prandaj dhe bëjnë një personazh i cili në gjithë botën është nderuar sa ishte gjallë dhe humbja e tij patjetër domethënë është një humbje. Po në fund e ka shkruar historinë, mua më bëri përshtypje fjala e Obamës, se ta un kam pas fatin të takoj kur presidenti i vendit më të rëndësishëm botës thotë që ka qenë kënaqësi dhe lumturi për mua të takoj. Imagjinoni se çfarë është domethënë për ne sportit dhe çfarë është për ata njerëz që e pëlqejnë boksin pak apo shumë. Kjo ka rëndësi. Doja të thoja që është një ikonë e sportit për te atyre që e pëlqejnë boksin. Prandaj edhe ne e vlerësojmë. Është personi që ka ditur të bashkojë në mënyrë shumë të qartë dhe të balancuar sportin me mesazhet pozitive që sporti jep. Natyrisht jo për të gjitha gjërat që ai ka bërë dhe ka thënë, mund t'i jesh dakord, por që ai të thënë nga goja e tij kanë marrë një vlerë të jashtëzakonshme, veçanërisht për komunitetin me ngjyrë në Amerikë apo për atë që pastaj gradualisht shoi derisa për herë të parë bëhet një president amerikan don me ngjyrë. Unë kam përshtypjen që kanë filluar jo se ka filluar Kasus Clay, Muhammad Ali, por ai ka qenë domethënë një nga ata që e ka nisur këtë lloj ballafaqimi, duke thënë që edhe një i madh, edhe një mund të jesh i rëndësishëm në Amerikë edhe duke qenë një sportist me ngjyrë, mund të japësh mesazhe të qarta politike dhe të suksesshme, edhe duke mos qenë i bardhë dhe duke qenë një person i komunitetit afrikano. Ka qenë, ma mori pak tani, po ai është bërë i famshëm si Cassius Clay, më pas u konvertua dhe mori emrin Muhammad Ali, u bëi i famshëm kur mundi kampionin e botës të fuqi Joe Frazier, dhe kanë qenë vitet e fëmijërisë tonë, ishin pikërisht ajo është neshja. Edhe filmat e famshëm që madje edhe në vitet e fundit ka dalë një film. Ishte idhull, ishte u bë një emër shumë komun, shumë i përhapur ndër ne fëmijë në atë kohë që Clay me Frazierin u bë një lloj legjende. Për mua është një Pele, siç është Pelea në futboll, që është pas. Unë do të them, është Pelea, Pelea i boksit. Ishin shumë personazhe frymëzuese për kohën. Thënë edhe ti janë spektakolare. Unë njëra tash më kujtohet dhe shumë e burrat. Erdhi momenti që aq i shpejt sa ngrihesha për të fikur dritën, e fikja dhe pa hyrë në krevat, unë hyja në krevat, dritën nuk ishte fikur akoma. Don, aq i shpejt isha sa që unë e ulja Chelsea-n e dritës, shtrihesha në krevat dhe dritën nuk ishte fikur akoma. Ka batuta pa fund, domethënë. Kishte vetitje e zakonshme kështu. Pastaj pjesa sportive është e zakonshme, po unë thash, po po si ndoshta shumë. Komentet që bëjnë tash thonë që nuk është i madhi, po është më i madhi, the greatest. Kështu e thënë. Më i madhi. Ai ishte boksier i mençur. Boksier që ditë të japi mesazhe për te, boksier i mençur don sepse edhe Frazier ka qenë shumë i madh, edhe forma i ka qenë jashtëzakonshme, dhe plot tjerë. Po boksier i impenjuar politikisht me mesazhe që kishte nevojë Amerika asaj kohe për barazinë mes të zinëve dhe të bardhë, ky ishte personi që unë besoj në demokracinë amerikane ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, sepse këta njerëz, një fjalë e tij vlen sa qindra libra të akademikëve apo të shkencëtarëve. Njerëz të tillë që hyjnë në zemrën e popullit, hyjnë në syrin e popullit, mosvajtja e tij ushtar në Vietnam ka qenë një goditje e jashtëzakonshme për politikën e atëreshme të luftës në Vietnam dhe ka qenë një nga ato që i ka bërë njerëzit mendojnë prit se ndoshta po gabojnë. Jan, si më thënë, mesajë që të dhëna nga një sportist. Sportist e niveli. Pa tjede. Muzika e Beatlesave, ishin për kohën, le të themi, hymnet që në një farë mënyrë ndryshuan botën. Mirë, respekt dhe sigurisht do të kujtohet për shumë gjëra Muhammad Ali. Do të shkojmë tek një tjetër informacion i javës, që ishte interesant. Talenti sezonit, Shoqata Sportin në Bashkon, e anonqova dhe javën e kaluar në pritje të këti aktiviteti, organizoj aktivitetin në edicionin e 8 për të shpallur lojtarin e ri më të mirë. Ishte një listë e gjatë me shumë lojtarë, të cilët kandidonin për këto 3 çmime që vendoste shoqata. Kuptohet që çmimi i parë u fitua nga një lojtar kampion me skuadrën e Skënderbeut, siç ishte Lirino Latifi, një eveniment i organizuar më së miri nga shoqata, që tashmë ka bërë një traditë prej vitesh, dhënien e këtyre çmimeve shumë të rëndësishme që në një farë mënyrë inkurajojnë lojtarët. Disa prej tyre ndër vite kanë qenë edhe lojtarë që sot janë në skuadrën tonë përfaqësuese. Tami, si antar i shoqatës, si bordit të shoqatës. Po të shikosh futbollistët, unë e thash dhe në fjalën aty, domethënë shumë futbollista si Balaj, futbollist Roshi, që kanë fituar.
edhe futbollistat tjerë, më thënë, sepse shpesh, ne zakonisht kur nominojnë këta futbollistë, Vila, kur i vjen këta futbollistat në listë, edhe kemi në qikë edhe fillojnë në dhe jo, po pse s'ke vënë këtë, pse s'ke vënë këtë, sigurisht, për të patur një kështu, në këtë vit shtuam edhe 10 trajnerët e kategorisë superiore të cilët votuan ata, votoi dhe trajnerët e U17, U19 dhe U21, të gjithë të ishin të një mendimi ku futbolisti, të paktën të gjithë futbolistët që po shikojmë në ekran, ku duke filluar që nga Fili, Partizanit, nga Bardi, nga Selmani, Laçit, nga Latifi, Skënderbeut, dhe, më thënë, ai që e fitoi duke filluar me Latifin, ishin të gjithë të një mendimi që futbolisti Skënderbeut, Liridon Latifi, sigurisht ishte futbolisti që e fitoi këtë, pati dhe një çmim fair play. Ajo që të paktën ndryshe nga për Sabien Lilën e Skënderbeut, ndryshe nga herë të tjera, të paktën ishte në 8 edicione që janë zhvilluar, ishte era parë që fituesi nuk e kishim për shkak të koincidencës të datave. Megjithatë, kur një fjalë të mirë për sponsorët, se duhen për vitin tjetër. Sponsorët, sepse duhet. Erika, i ka falendëruar shumë tek aktiviteti. Këtu në program jo sponsorët, Shoqata Sport në Bashkon, duhet falendëruar për organizimin e shkëlqyer, kuptohet edhe për traditën që ka krijuar me këtë çmim, sepse është ruajtur një standard dhe gjithmonë standardi çon në cilësi më të mirë. Është fatkeqësi bëhet edhe për futbollin, nuk bëhet për sportet e tjera, kjo duhet thënë, sepse ka edhe të tjerë talente sportet e tjera që duhen për krahur, promovuar, po me i tjeza konshme që bëhet, naturisht. Jo, ajo që është për të theksuar për mendimin tim është që shoqeta organizohen vetëm, duhet ndoshta mëndim nga institucionet e futbolit për të simuluar, ndoshta më tepër organizmat jashtë federatës për të organizuar qëmë e tjera. Po, federata e cakton federata kush është, nësa kur e bëjnë këta, e bëjnë vetë, do në. Mirë, për te batutës. Mirë, do vim në fund të mbrëmjes tonë, besoj kemi konsumuar gjithçka që ka serviru Rjava, kuptohet qendra e diskutimit ka qenë skuadra përfaqësuese, misioni me Ukrainën, përgatitjet që po bëjmë për të shkuar në Francë për në finale të kampionatit evropian ku Shqipëria merr pjesë për herë të parë duke krijuar kështu një eveniment historik për futbollin shqiptar, por jo vetëm për futbollin, përgjithsi për të gjithë shqiptarët dhe Shqipërinë, pasi politika nuk na ka futur në Europë, ndërsa futbolli na ka futur shumë shpejt dhe në mënyrë shumë dinjitoze në Europë. Shpresojmë që të bëjmë një paraqitje të shkëlqyer, të bëjmë një paraqitje dinjitoze me këta lojtar, por edhe të japim një mesazh shumë të mirë dhe kjo mos jetë hera e parë që marrim pjesë në një event, po të krijojmë një traditë të pjesëmarrjeve tona në për evente të tilla europiane, pse jo edhe botërore. Falenderoj të ftuarit e mi, zotin Abdil Kuriu, faleminderit për prezencën këtu sot, profesor Hysein Dedjen, faleminderit profesor Eduard Prodanin, faleminderit Xhevdet Xhekën, mikun tim që nuk e lëshon celularin nga dora asnjëherë, Artan Shytin dhe Tami Konën, me miqtë e mi sigurisht të ngushtë tashmë që edhe Xhevdeti do të jetë pjesë diskutimeve tona për kampionatin evropian. Ju ftoj të gjithëve nga 10 qershori deri në 10 korik, çdo mbrëmje në orën 23 me Fair Play Euro 2016 për të ndarë së bashku jo vetëm emocionet kujdesi, po të gjitha emocionet e një kampionati që do të jetë, jam e bindur, shumë i hetshëm me gola, informacione, moviola dhe sigurisht do të sjell nëpërmjet emisionit ton Fair Play çdo gjë. Jam e sigurt që do të qëndrojmë pranë jush për të sjell të gjithë informacionin e nevojshëm. Vim në fund të kësaj mbrëmjeje, dua të bëj një falënderim përpara se ta mbyll. Ka qenë një vit i gjatë në fakt dhe shumë impenjativ, edhe pse qershori e Koriku do të jenë shumë impenjativ për stafin ton të Fair Play. Më duhet t'i falenderoj për një sezon të gjatë të gjithë stafin tim, dy gazetarët e mirë, Jon Shkëmbi, Jeton Selimi, regjisorin Gzim Zota, drejtoren e programacionit Anduena Manushi, drejtoren e informacionit Entona Bileka, drejtoren artistike Jona Hasia, producentin e këtij programi, drejtoren e përgjithshëm të News 24, zotin Gasem Hysen Belliu, që gjithmonë është treguar i gatshëm për të kontribuar dhe për të ndihmuar në realizimin e këtij programi. Ka qenë një impenjim i gjithë stafit, gjithë operatorët që janë këtu, që është ndoshta e pamundur për t'i përmendur të gjithë me emra, për të gjithë stafin e News 24 që kanë mbështetur në mënyrë të jashtëzakonshme realizimin e këtij programi çdo të diel. I falenderoj të gjithë dhe besoj, jam me bindur që do të jenë po kaq bashkëpunues gjatë muajit impenjativ të Euro 2016. Miru takofshim të premte në darkë së bashku. Natën e mirë.